Të nderuar televizikues mirëmbrëma. Arestimi i zyrtarëve të bashkisë, fleta arrestit për 15 zyrtarë të bashkisë Tiranës për aferën e inceneratorëve ka kaluar pothuajse në heshtje. Ose më mirë themi, po kalon pothuajse në heshtje. Kjo do thotë që Erjon Veliaj ose i ka blerë këto media, gjë që ndodhur ndonjë në botën ku ne jetojmë. Ose bota mediatike shqiptare ka filluar të des, po themi, në mënyrë metaforike. Sikundër se pritej, lajmi i kërkesës SPAK për marrjen e autorizimit kuvendit për arrestimin e Berishës ju mbivendos kësaj ngjarje. Nga media, po themi, ju mbivendos shumë fort, por në kohën kur media është në Shqipëri nuk është e aq, ne media nuk kemi dhe aq të lirë sa pretendojmë, do thotë që kjo mbivendosje duket sikur ka qëllime të caktuara. Për dy ditë rreshtë të bënte përshtypje fakti që për dy ditë rreshtë unë kam punuar gjithë jetën time në media dhe më bëri përshtypje shumë fakti që media dilin dhe shpjegonin me detaje shkresën që ka vajtur në kuvend për Berishën, duke kapur çdo presje, pikpresje, fjalë, germë, zanore, bashkëtinglore, tjera e tjera. Madje deri në shend e piksimit që, si që thamë, përmbante teksti dhe azje për Erjon Velien, që vion i pashqesuar një vizit në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pikrisht për këtë moment ne do të flasim pjesën e parë të këtij emisioni dhe standardin e dy fishtë, që duket një standard i dy fishtë që ja bën tani më duket se ja bën mu në hetimin e korrupsionit të politikës. Të ftuar në studio për të folur për këtë problematik, unë kam Artan Hoxha, gazetar investigativ. Zoti Hoxha, faleminderit. Faleminderit. Prej Zogaj, zoti Zogaj, faleminderit. Andi Bushati, faleminderit zoti Bushati dhe Neritan Sejamini. Faleminderit. Tani, sa më të koncentruar, zoti Hoxha, herën e kaluar ju deklaruar që kur nxorët shkresën me firmën e Veliajt për inceneratorët e Tiranës, ju morën dhe ju kërcënuan nga burgjet. Midis të tjerash, ose si ishte vetëm. Midis të tjerash, po ti jesh në situatë tani mos, ai do të vetë një javë rresht, ngjes drejt darkë, madje kanë qenë ajo situatë. Kemi vënë edhe me gazetar tjerë, gazetar që kemi këtu. Jo, Ola Xhama për shembull e sulmoi në një mënyrë sikur ka qenë ajo përzgjuar. Situata e tërmetit, po e kujton, jo për ta zgjuar. Sot është ka folur prap. Tani ndërsa është live, tek një emision tjetër, te një koleg tjetër, më ka sulmuar prap. Po. Erjon Veliaj dhe thot, saktësisht, nuk intimidohem unë nga gazetar, thot që më nxjerrë një foto të makinës te bashkia, që njihen thot për lidhje me krimin dhe dalin në biseda me Sky e ECC. Në rregull, dhe mua ndryshe unë ja thashë herën e parë Olë Xhamës dhe përshëndet edhe unë vetë kam mbrojtur Olë Xhamën, ma ndryshe nga Olë mua nuk mbron njëri, më ka thon troç. Asnjë, as nga majta, as nga djatha, as nga shoqëria ushtarake. Ne do të mbrojmë. As nga shoqëria civile. Po ku e gjen fuqinë këtu njerëz? As nga kolegët, as nga duket sikur ka një ne do të mbrojmë maksimalisht. Jo, nuk ka lidhje, unë po ta i kam dalë për zot se i punë. Por ki parasysh që ore, kjo bëhet. Nuk kuptoj ku e gjen fuqinë këtu njerëz. Unë shumë shumë se e di Rama. Unë kam dalë për zot kësaj pune. Po shiko, ai sot kishte stisur një dalje, pra në momentin kur kaluan 3 ditë, ndodhën këto ngjarjet e tjera dhe u duk sikur u harrua historia e inceneratorëve. Ai sot kishte stisur një intervistë, është live ndërkohë, më sa diun është live dhe ndërsa sepse kolegët më nisën, sepse jam duke ndjekur, sepse erdha këtu, por aty direkt prapë është marrë, unë nuk jam as drejtor i ndonjë media, as redaktor, as aksionir gjykundi, as jam te listë pagesat e inceneratorëve, as te listë pagesat e Bashkisë Tiranës. Po natyrisht. Në rregull që është sot është furnitori kryesor sot i gjithë asaj gjërisë që është në media dhe e fundit dele thot dalin te biseda në Sky. Ndërkohë po, mund të jesh në u kam dal publikisht. Një gazetar investigativ mund të jetë në biseda telefonike, mund të jetë në biseda me unë kam dal publikisht dhe i kam thënë në mediat shqiptare që vitin 2020 me telefonin në dorë, ky është telefoni që po përdor krimi organizuar Sky, e kam pas në dorë, unë se kam fshehur. Madje denoncimi i parë publik që është bërë në Europë, është bërë në Daily Express dhe është bërë prej meje, Daily Express nuk gazetë shqiptare, është nga gazeta më dhaja britanike. Dhe për këtë punë ka një hetim në Belgjikë dhe unë kam qenë dëshmitar në Belgjikë. Më ka thirrur në Belgjikë për këtë gjë. Dhe shikoj si vjen puna tani sa mes gjithë i halli që ka ai, se sot ai ka halli me SPAK, nuk ka halli me ne. Por, pse e bën gjithë goditje sot ai? Ai ka evidentuar kush janë njerëzit që mund t'i krijojnë probleme, media që mund t'i krijojnë probleme dhe ka filluar me qitje selektive, si ato vrasit
me pagesë që qëllojnë teke teke, jo breshëri, se breshëri godet dhe kështë shkojnë dhe plumba qorë, lartë e poshtë, jo, a e ka zjedhur qëllojnë teke teke. Dhe sot ne ndodhim para kësaj. Status i parë që bëra unë në momentin kur, ose reagimi i parë, që doli vendi, mësa kërkesa që SPAK i kështë bërë kuvëndit, ka qënë pikërisht kjo gjë. Dhe citoja të ndjerin Pjetër Ebnori, i cili kë pati i batuta atere, ërta ta janë specialista, dhe. Dhe gjithmonë, për të mbuluar një skandal të madhë, duhet të krijosh një histori, një zhurmë më të madhe se sa skandali që ka ndodhur. Dhe kush mund të ishte një ngjarje që mund të shfokusonte vëmendjen e medias dhe opinionit publik? Pikërisht kërkesa ndaj Berishës, e cila mund të bëjë në çdo ditë javës, por pikërisht ndodhi në atë moment. Dhe është fakt që ajo shfokusoi vëmendjen. Dhe sot inceratorët në gjithë media po të shikosh, përveç Erion Vilisi që po flet live, nuk janë prezent, nuk i kanë parë gjikundi. Jo, as gjikundi. Ka disa ditë. Sot, dhe është shumë... Sot janë marrë me kuvëndin, që është një gjare e madhe, janë marrë me hetimet që bënë SPAK-u për rastit tjera, me kolegun tonë, Qyno, që është mbajtur atje, dhe është mbajtur për orë të tëra, dhe është ushtruar kontrolë, rasti pa precedent, është gjithë që unë e kam vajtur vetë, për të pak të së bënë kontrolë të banesa, morën celularët, mi mbajtën e 6 vjetë atje, ati i vajtën dhe ja gjetën celular, se i si kisha s'me vete, po ja gjetën. Dhe sot në dalim në kohën kur më ka ndodhur mua, në atë kohë nuk ishte laborator në Shqipëri që hapëshin celularët, ato lojtë celularës që ishin përdorim, duhet të shkoje jashtë dhe t'i hapje. Sot, për fatë mirë, drejtësia e re e ka laboratorin në Shqipëri dhe mund të dekodoj, mund të hapi çdo pajisje elektronike dhe çdo program që është sot qarkullim në kohë rekord. E çojnë në laborator, është në laborator më të mirë, e kanë financuar ala ato tanë që kanë sjellë dhe ata po kërkojnë këtë gjë dhe prandaj kanë shkuar, i kanë marrë laptopin, i kanë marrë celularin, i kanë marrë shkresat. Është një hetim, pra në të cilin prokuroria me ashpërsim të madhe ka ndjekur çdo hapësirë që i ka lejuar ligjit, ma dje duke marrë dhe miratimin e gjykatës. Në rastet tjera, nuk e bën këtë gjë. Ky buri që për cilin po flasim, edhe në fushat elektorale, çastet e fundit ka ikur nga, nuk ka ardhur te ne. Ja, ne jemi, bëjmë program. Jo sot, se është duke folur dhe duke thënë, këtë gjithë të zemë unë, po, le të vijë nesër, pas nesër, mbi pas nesër. Dhe le të thotë më të flasë, këto gjëra që ka thënë në televizionin e vetë. Ndryshon edhe si model nga Elbasani dhe Fieri, thot Tirana, thot tani, në këto momente, edhe për faktin se intensiteti i vëmendjes për kryetarin e Bashkisë Tiranës nga opozita është më i madh. Jo, mor, jo, nuk është vetëm nga opozita, është nga gjithë njerëzit. Se SPAK-u e ka marrë një sekund, njerëzë. Në këtë mënyrë e bëj programin unë. Bushat, qëfëse ti do, ta bëjmë një vëllë tendë, ajde ti këtu vla dhe e bënd ti dhe unëri aty. Po jo, po të lutëm. Jo, letë mos gjoja i të gjonë njerëzit. E kam për njerëzit. E kam për njerëzit. Dhe po them gjitha shumë thjeshta, të lutëm. Nuk kam nevojë për këtim. Pra, vëmendja e opozitës është shumë me madhe për Erion Veliajin dhe jo për të tjerët. Dhe fabrikimi është më i madh, për këtë po fabrikohet tani. Ndërkohë për kryetarin e opozitës, për një vendim kolektiv, është firmosur hetimi i tij. Për këtë, për një vendim personal, nuk firmoset asnjë lloj hetimi, nuk përmend as emri i tij. Dhe gjithë media erdhi, ka kyçur gojën. Ndërkohë, edhe fabrikimi është për masave qesharake, që çmontohet me tre fletë ndaj ndërgjegjes një kam të pasër sot. Dhe nuk del asnjëherë ta çmontoj ndërgjegjen e kam të pasër. Nga ana procedurale besoj se kolegët që janë në të dy inxhinierë, këta kanë shkuar si inxhinierë për të treguar sa ton plera prodhon bashkia. Në këtë fazë, unë besoj se politikisht i kemi dhënë edhe një goditje fatale këtyre dy pronave private. PD dhe LSI kemi mundësi që edhe nga ana juridike që të provohet që dy inxhinierët e bashkisë kanë qenë aty për të kontribuar, po bënda gjyqin tani, në këtë komision me çfar vlerash prodhojnë mbetjet e Tiranës për këtë rrezë gjykata. Kështu që unë, jo vetëm që nuk kam arsye të dyshoj hetimin, por përkundrazi, porosia që kam dhënë, është që ne jemi të hapur dhe s'kemi asnjë kompleks për aq kohë sa dokumentet janë rregull dhe se prona nuk ka qenë e bashkisë, por thjesht ishte në administrim. Për sa kohë që Këshilli Bashkiak ka votuar, mbasi është firmosur kontrata në gush, ka votuar në shtator. Në pranverën tjetër, pasi kemi të siguruar fondet, kam thënë po. Tani kemi mundësin të bëjmë pagesë dhe këtë shërbime tjera tjera nuk kanë. Pra, po përgjigjet, zotë Jorgja, po, në një televizion. Sepse po e dëgjoja. Vëzhon që përgjigjen vazhdimisht ata. Nga fillimi. Një nga arsyet pse ka më shumë vëmendje në Bashkinë e Tiranës, se koncesioni i Tiranës është 300 milionë euro,
20 milionë është në Elbasan. 18. Po pra. 18 që Elbasan. Do me thënë është 20 herë më shumë. Ne po vlasim 400 milionë. 400 milionë euro është një shumë maramëndse. Dhe për më tepër, ka dhe njërës një fakt tjetër që Tirana në ndryshim nga Fieri dhe nga Elbasani, ku është hedhur në Igur, është bërë dhe në ndërtesë, në Tirana nuk është hedhur asnjë tull. Po. Pra, specifikat e Tiranës e bëjnë jo vetëm nga përmasat, por edhe... Të pjesë e dëgjova, të pjesë, para se të vija këtu, një nga pyetjet që ju bë Zotit Velia, ishte fakti që pse Tirana nuk ka incinerator, sot. Po. Dhe di se tha Velia, ndërtimi incineratori, tha, do fillonte, tha, mbas 5 viteve të para. Nuk kupton? Pra, nuk ka incinerator, sepse nuk do fillonte si në Elbasan dhe në Fier. Po do kaloni 5 vjet, do bëj kapsulimi, do merreshin ca para dhe pastaj do filloj ndërtimi. Pra, ai ishte akoma me idenë që incineratori do ndërtohet. Këtë tha sot. Tani, dhe një fjali kam të yllish. Po, po, se të fotim... Si që thot tjetër, se mund të alëk të pa iku, se si ka bërë kotë, nuk kupton? Po mua më bëtë qefi që e ndjeka emisionin to, dhe thot, ata që mere me makina të parkuar të bashkia, dalin e enkroçan pe banda. Thot, Erion Velia. Unë po i them Erion Velia. Nëse hapet Sky ose enkroçati, disa persona që janë aty brënda, do dalin që ata kanë folur me mua për Erion Velia. Nëse hapet. Prandaj i them, mos i bjerë shumë, mos i e rri shumë të shtek, se nuk e dihet ku të qonë. Dhe enkroçatet dhe Sky-n e di unë e di shumë mirë se kush ka patur. Po ata kanë kërkuar ty që ajo që flasësh për Erion Velin. Ajo që i kërkojmë spakut ne sot është që të hetoj politikanët, se banditët i dimë. Politikanët që kanë folur me krimin organizuar, që kanë financuar fushatat elektorale ylli. To akuzat e tjera jam i mësuar se mi ka bërë Berisha, kam këtu 30 vjet. Po them, shih si vjen puna. Në një moment shih si bën një lloj. Të njëjtin akuzë përdor edhe Erion Velia, edhe Sari Berisha, por ti the pak më parë, standardi që ndiqet për Berisha, nuk ndiqet për Erion. Duket i dyfisht. Atëherë. Dhe ne vim te kjo pjesa tani. Prandaj ta përmend edhe rastin e kolegut Tino. Vjemi në këtë presion që të mbyllim gojën dhe të... Jo, do kalojmë aty në një moment të... Zoti Zoga, ju jeni një person që i keni mbrojtur me të ndrejtën gjithmonë spakun. Dhe mi keni berë si një institucion që e ka ndërtuar Amerikan për të mirën tonë. Me gjithë se tani, Zoti Rama thot që e kemi ndërtuar ne. Amerikan sigurisht të të... Spekullar me, e kështë të gjë. Po tani, a ju bën përshtypje fakti që kryetari Bashkisë Tiranës nuk është jetuar për aferin incineratorit, madje nuk përmendet fare në dosje, dhe pse ka firmosur duke marrë kompetencat e Këshillit Bashkiak. Ka marrë kompetencat dhe ka firmosur, ndërkohë në këtë rast, unë si qytetari i Republikës së Shqipërisë, shoh që Sali Berisha, që ka firmosur një dokument me gjithë qeverinë, një çfarë quhet ajo, se jam si Këshilli Bashkiak do benzin. Jo, ky vendimi i qeverisë. Vendimi i Këshillit Ministrave. Vendimi i Këshillit Ministrave. Pra, që është kolektiv, zotëria ka firmosur vetë dhe pa praninë e Këshillit Bashkiak. Si mendon tani ti? Paku nuk e kupton këtë gjë apo? Mendoj pak a shumë siç mendojnë shumica që një aferë e madhe korruptive që po hetohet, nuk mund të hetohet vetëm tek në punësit e vegjël. Ai do të shkojë në majën e pushtetit ku është prodhuar afera korruptive. Unë e mbështes SPAK-un si institucion. Natyrisht që SPAK-u është kompleks, jo të gjithë në SPAK, jo gjithçka e SPAK-ut është në pritshmëritë e publikut, po them. Ose edhe në pritshmëritë e institucioneve që e mbështesin atë. Por, kohët e fundit, me ardhin e Dumani, SPAK-u ka hapë disa qeshtje, disa afera, dhe ka bërë një kapërcim cilësor, me ndojon, dhe ka këthyre një shpres në Shqipëri që SPAK-u po gudzon të aqoj ligjin aty ku ligjin s'ka shkel kur, në sferat e larta, po gudzon që të akuzoje të pandëshkushmi dhe deri të anishëm. A kjo pikpajme, unë shoh një shpres. Kjo nuk do të thotë se unë jam naiv dhe dëmën që të dëgjojmë SPAK. Dhe në rastin konkret, lajmi, të anisim edhe nga një lajmi mirë, që lidhet me hetimin e të ashtuquajturit incineratorit Tiranës. A ka incinerator Tiranë, unë zipë se që vot incinerator. Nuk ka. Ka ko, Zoti Rakipi, prej më shumë se një viti, që ne kemi dëgjuar dhe kemi parë një apologji, një avokatit fort, si kur kjo incineratori Tiranës nuk ka probleme. Probleme ka në Elbasan, probleme ka në Fier, por këtu
Opinioni publik dhe është bombarduar me PR-in që tregon se Tirana ju duket më e pastër se sa ka qenë. Po kjo pastërti nga ka ardhur. Kjo pastërti ka ardhur. Ta zem se është. Kjo pastërti ka ardhur nga. Nuk duket. Janë përdorur sepse ne po investojmë edhe për një qytet të pastër. Me radhë dhe në këtë hetimin që ka nisë në inceneratorin e Tiranës, na shtuquhet inceneratori i Tiranës. Ka rënë edhe avokatia që Erjon Velia i ka bërë sa e qeshtis. Shumë njerëz kanë mendu që këtu është në regull puna. Ne shikojmë që këtu fle lepur i madhë, jo në regull. Jemi dakord? Jemi. Pra, tek inceneratori i Tiranës, jo vetëm ma shuma më e madhe, 400 milion, apo jo në ritan, euro është, dhe më thënë, grandi që është për inceneratorin. Mos thonë pasaj që përkështosh parat që vinë nga ndërë që derdhin, ajo vete në përmasa. Edhe numri i zyrtarve të akuzuar është me i madhë dhe në këte karocen apo në trenit akuzuarve janë dhata që janë, pra janë, si me thënë, kupola e korupcionit të stërmadhë më inceneratore që janë dhata të Firit dhe të Elbasanit, por këtu janë edhe tani të bashkisë Tiranës. Unë kam këtë mendim që duhet të ndalojmë dy gjera për mendimin tim. Duhet standartin e dyfish të medias dhe standartin e dyfish të spakut. Po, media ka të sytë në standartin. Media bjenë sy më shumë për standart të dyfish dhe ne nuk themi një gjë të re kur po hojmë se në harkur mediatik, shumica bile e medjave në Shqipëri, nuk kanë ortakri me institucionet që kanë para, kanë financime, dhe më dhe ato janë më afer qeveris, më afer bashkisës sa qeveris. Unë kam vendre që medjet në Shqipëri janë, si më thënë, më misore me bashkinës edhe me qeverin disa prej tyre, shumë. Dhe kjo ka qenë, si thuash, mardhënia këtyre medjave me, dhe medjat, si më thënë, e kanë lënë si një lajmë dedikut dorës dytë, këtë fillimin e hetimeve që s'dihet ku do përfundoj. Pse thua ti për shkak? Unë e them sepse mediat kanë interesa. Apo janë nuk janë budallë? Kanë interesa kanë. Pa diskutim. Si ti mban? Patjetër. Sotria për si po flas. Unë po të bëj një pohim se unë jam njëri i medjave, unë kam konstatuar, nuk e kam studiuar, më thënë drejtën, kam konstatuar që mediat janë, si më thënë, më miqësore se s'po përdor fjalën puthadore, ku do unë tjere tjere unë, por mund të përdojrë dhe atë, me bashkinë dhe sa me qeverinë. Dhe mediat i ka... Fakt, kështu duke ta në këto momente jemi, në tani, duke të shtetë këshuarë. Jo, por tani... A bje madhe është fakt. Por tani, them unë, hetimi sa po ka njësë. Unë do doja që të përfshi pak tani, para se sa të flasë, se tani... Jo, të fotin bushatin në... Tanë, para se të flasë, dhe se aminit? Për njështë për një lajmë. Unë kam informacione që kjo është hetim në fillimit e veta. Unë nuk e kam zakon me... Në fillimit e thonë të gjithë, semi gjithmonë, për të gjithë dhe pasaj në mbetet preqë. Një minut. Qiko, ne dalojmë një gjithë, kur dalojmë një gjithë kënë fillim, jo më falë, do shtë e gaboj po, kur dalojmë një gjithë në fillim, një njëri që ka firmosur tani, ka aneksuar Këshillin Bashkiake, ka hedhur atje tutje, plera, dolën sot ata, disa demokratë. Unë konstatoj që... Dhe ka firmosur vetë. E thash dhe radhën e kaluar dhe andi dhe gjoj me qeshi, pak jo me ironi, për qeshi, që unë konstatoj që këtu qofte Edi Ramës, qofte Jon Velis, dhe me thëmë, po unë ndodhin gjari, po dridhe toka në këmbë për këto hetime. Unë kam indicjes, të jemi informacione, se rëzik të rasin përse thëmë nga e ke, që kjo është një jetim që nuk po vazhdojnë dhe do thëllohet. Nuk ndalet pashku aty ku është filesa. Tani, a jam unë prokuror këtu që të akuzoj, aty nuk ka fillu. Ndodhë aty preq. Nuk kam frikë. Unë kam besim, nuk shkon, dhe akord, këtë thosë shkon, unë them, jetimi dhe shkoj dhe në fund, unë emra nuk përdojnë. Po dhe në fund të drejtorët janë? Ha? Drejtorët ke? Ja, me drejtorët nuk lahet ojo punë. Atere do bi dhe akord me ty unë. Akord. Drejtë, sepse ka dhe një gjë, më falë, andi se do vazhdojnë. Në qovë se një zyrtari lartë, vazhdojnë, si me thënë, të zgjedhë, apo të ketë zgjedhur, njerës që vetëm vjedhin, përse janë ato aty? Dhe me thënë, këtu jemi pastaj në një teren tjetër që
Përse ne të kemi caktu, qa ruan ti? Që se gjithë dalin hajdu të ty. Sot e ca kërëministri e kam unë, do të kemi më vonë një përgjit kërëministri sot një këtare. Dhe ti erojtari parave më ta. Po pra, po kërëministri ca, sot me unë nuk jam. Administratori, kërëministri, kërëbashkjakun, thelb qa është, se kemi edhe një ekspert të që është marë. Ore, thjesht atë administratori i paras publike... Ore, nuk ta pranojnë këta që janë aty fare. Nëse vjetin gjithë ato që i ka zgjedha i, se me pa fut ilegalisht, ka hatlat opozita, hajde, po themi, por kur i ka vun vetë, atëre këtu nuk ka të dalësh i larë, nuk del dotë, si me thë. Nuk del. Nuk jap vetëm një fakt në vazhdim kësaj. Pra, Zoti Veliaj akuzon Ortanin që për detaje private që s'kan lidhe fare me anën publike. Pra e di këto informacion. Kur vjen puna, këtë detori vetë i përgjithshëm s'di asgjë. Ose jam mirë. Nuk ka informacion për detori vetë përgjithshëm. Ose jam mirë. Për vendimet që merë bashkia, për letrat të bashkia. Dhe në kroqat. Po jo pra ja. Jo, di qa ka skaj dhe në kroqat. Po pra, këtë po të fjithë. Di qa, ku do them. Dhe ndërko, akuzon për gjobagji, dhe ndërko, delte media që i mbanë, a ishtë njeri u kresur, që mbanë media. Po të them paradoxin, pra, një person për gjobagji, hapi letrat, nxiri gjobat. Hapi letrat. Po e bukur është që ka vajtur pikërisht e mediat, që i ka vënë gjobën, ati është duke folur. Nga to po e mbrojnë. Kush e mbrojnë sot incineratorë? Dhe fare thjeshtë, për. Ata e mbrojnë. Dhe a i këtë sulmon, më dele thot i... Mushat, hynë. Që ti bëjmë ati? Kam drejt kemë ndim të kundër? Unë atënë dhe ti që këtë drejt të keshë qatë dush. Në për këtë pun të kemë dhiru. Në mu të drejt e rëvillirë. A i thot kam fituar dy e. A, bra. Ju, Zotë Ylli, e ngritet në fillim që duket sigur ka një shproporcionë, që arestimi, lajmi bushëm që Berisha mund të arestohet, u bë për të mbytur dhe kjo spati pasqyrim në media puna inceneratorë. Edhe Zotë Zoga i foli për dy standarte. Mund tjetë dhe kjo... Jo, për Berisha, nuk foli... Jo, për dy standarte në... Për kryon lajmë, në emra në media... Në trajtimin e media... Dërkor, po... Ja, dale, ta dëgjojmë dhe tezën e... Me të një plan lajmë... Ta dëgjojmë tezën e Mushatit. Dhe në fakt, dhe unë u trondita, isha diku në një lokal kur merë dhe jo, 15 arestime për inceneratorin e Tiranës. Kur disa minuta më vonë doli lista, dy ishin. Se tjere to kishin ikur, ose ishin arestuar ko për para. Pra, dy nga bashkia. Ishi. Tani unë po them, dhe këtu nuk, fatkejsisht të nuk është faj medjave, po është faj spakut. Pse? Sepse, njerëzit, kur ti merë një ditë zi, ta u lanë tusha, që i quen këta, dhe nuk i shkon hetimit në kokë, kurse këtë qështja e Maltezit, vendos standardin që, ore, po ka vjedh Maltezi, ka vjedh me firmën e Berishës, aty njerëzit e kuptojnë që ka një gjë reale, këtu kuptojnë që ka një farës dhe një teatr, dhe njerëzit të në veshët e njerëzve, edhe në penën e gazetarve sa do të shitur qofshin, farësa nuk zë vënd, ajo që në serviri spaku është farës. Pa dyshim. Beson njeri që mirë që se paska bërë incinerator në Tiranës e Dirama, mirë që se paska bërë Azerion Velia, po u gjithë një taulan të tusha që për herë të parja pam figurën para 4 ditësh, dhe ky që nga fajtori madhë. Prandaj nuk pati e hong të çështje, se sensi publik, nuhatja publike, e kupton shumë kollaj kur ti servir farës. Ne kemi parë dhe në politike, jo vetëm kësë paku, bëj një garë partije falso, nuk ka ndjekje. Zijet nano me metë ndikura, po Berisha me bashën, gjallë emocion. Pra, realia dhe vërteta tërheq falsitetit të gropos. Po jemi okej këtu. Dhe spaku, pra, nuk është se spaku e bëri këtë për fshehur këtë dhe mediat u futën rol dhe fshehen. Jo, më jo, spaku i serviri një gjell të prishur. Se si duhet e mbulon dhe fare media mos, instrument. Dhe prandaj nuk pati johon. Nuk është kryesore media këtu, pa dyshim. Jo se mbyti çështja Berisha, çështjen Veliaj. Këtu, këta kam vendosur,
kumblat dhe dardhat i kanë hëngër peshqit e vegjel. Dhe këtë fra, këtë fabul do vazhdojnë na tregojnë duke na goditur me çekiç në tru. O do e besoni këtë fabul? Se kshu. Kaq kam. Do ja për të thënë konkretisht. Hetimi i Spakut në rastin e opozitës vjen te koka, te maja. Te fillon dhe mbetet vetëm aty poshtë. Vetëm një objeksion. Te drejtori te këto. Sot Andi Bushati do sistematikisht për fat, edhe për fatin e tij se besoj në qëllimet e tij të mira, besoj do të përgjinishtrohet në prognozat e veta, siç është përgjinishtruar një hapak. Sepse Andi në një farë mënyrë flet sikur gjërat kanë përfunduar dhe bën bilanc. Këto janë gjëra në proces. Dhe janë dhe paralele. Tjetër gjë është inceneratori, tjetër gjë është historia e Berishës. Do të thonë Berisha bën më shumë lajm për emrin që ka, se po të mos kishte atë emër s'do bënte. Si ish kryeminist. Pra, këtu vjedhja organizohet nga lartë. Nëse ka vjedhje, nuk ka vjedhje që organizohet. Dhe këto për masa a vjedhje. Spaku, zotë Ylli, Spaku po vazhdon hetimin për inceneratorin e Tiranës. Ndërkohë që çështja e Berishës, ato janë, kanë ashpërsuar atë propozimin për masën e sigurisë, ose do shuheshin, ose do Berisha sfidoj tre disa herë me rallë, do bëjnë diçka, se çfarë do bëjnë? Pse këta si sfidojnë da? Pritet se secila ka kalendarin e vet, domethënë ti do bësh i gjë në kohë, nëse se bën mrena e fatit, ti vetëm dorzo Spaku edhe mbyllon në rastin e Berishës, ose duaj, domethënë pranonte se nuk e të sfidoj dhe të mbylli në një farë mënyrë, ose do kalonte nga një masë në një tjetër, ju drejtu parlamentit. Sepse erdhi momenti... Nuk mere me arrestim. E, s'merësh me atër, për dakor. Mere me, për shëmbull, unë besoj që te klubi Partizani, te privatizimi klubit Partizani, nëse ka pasur vjedhje, ka pasur jo vjedhje nga Jamarbër Maltezi, ka pasur vjedhje të dirigjuar nga kryeministri. Në këtë vënd, banditizmat e mëdhej nuk lindin nga poshtë dhe infektojnë atë lartë, po dominohen nga lartë dhe të lasin njerëzit poshtë. Te parimisht jam dakord. Te Spaku, në rastin Berisha, unë jam dakord me logjikën që ka ndjekur Spaku, se ka dashur ta kapi peshkun nga koka. Këtu ka bërë 1000 akrobacira për ta kapur peshkun nga bishti dhe i bindet asaj që thonë Rama me Velia i nga kanë vjedhur këta të veqlit. Se jamin? Duhet të nise me këtë pak a shumë andje thanë me mënyrë tjetër. Në qëse ne kemi një grup të inceneratorve në Elbasan dhe në Fier, këta kanë vjedhur duke manipuluar përgjegjësit, Ministrinë e Drejtësisë, Ministrin, Sekretarin e Përgjithshëm gjithë tjetër. Tani nëse njëri grup ka operuar në Tiranë dhe këtu, se Tirana ka specifik që është bashkia ajo që e bën, sa janë gjasat që këta njerëz mos e kanë takuar Veliajin, mos kanë ditur që Velia mos kanë bërasi zero. Pra bien dakord për këtë gjë. Pra unë nuk di, unë nuk jam me tusmë të këtë gjë. Që në këtë mbasi ne kemi marrë vesh çka kanë bërë këta. Velia dhe Rama. Prit, ta marrim me radhë, po flasim Velian. Pra kur shikon çka kanë bërë këta dhe sa të pakudesur kanë qenë këta dhe këta vetë kompanisë me veprime banale, me fshehje banale, me këta ai i çonte konjak një inceneratori për të marr paret. Fuste babain e vet në punë, pra me gjithë të pakudesit të madhe, të vërtetuara me gjithë shkelje sa janë gjasat që këta, ky grup kriminal, se ky është grup kriminal i inceneratorëve, në bashkinë e Tiranës të kanë zbatuar ligjin fije për pe dhe ka gabuar një inxhinier aty rastisht. Zero. Nisur dhe nga fakti që s'kemi as incinerator dhe bëhet fjalë për 300-400 milionë që mund vete 500-600 milionë se këta për vetë çfarë jep shteti, tani dhe privati derth atje plera dhe gjitha gjërat. Pra kanë bërë një biznes të jashtëzakonshëm. Tani imagjinoni diot, ne po flasim për 20-600 milionë euro dhe kryetari i bashkisë, kryeministri janë indiferent ndaj këtij biznesi? Iku. Tani standardi. Se ne kemi përmendur zotin Berisha, po më kujtuat diçka tjetër tani. Ti ke zotin Ahmetaj. E lëm më shapo s'i pafajshëm. Ai akuzohet vetëm për pasuri, nuk i kanë gjetur atij një korrupsion. Akuzohet që i kanë gjetur një shtëpi që se sfikon. Kanë vajtur kanë pyetur pastrusen, arkitektin, ndërtuesin, rojen e fshatit, ç'të them un, çdo njeri të mundshëm kanë pyetur. Ku ka bler pllaka pllaka kanë vajtur se kurse ja, pa ikur nga se jam ini me këtë që solli ja ju lutem të sjell vetëm një provë që është shumë preç është nuk ka si e kundërshton
Veprimet e drejtësisë jo jo ti jo. Jo un. Po të dua ta kundërshtoj, të mos e them këtë gjë, nuk e bëj dot. Shiko sa interesant është. Veprimet e drejtësisë kur janë flagrante dhe dukshëm me dy standarde duhet diskutojnë në media sepse është interes publiku. Si është e mundur për shembull që Erjon Veliaj përmendet me emër te dosja Albin Ahmetajt. E hap dosjen Albin Ahmetajt dhe shikon që përmendet me emër dhe thuhet aty, "S'pak akuzon Ahmetajn që nuk ka ndaluar Veliaj." Kjo është është kjo më në këtë dosje, do të thuash ti, e ka prokuror tjetër. Por thotë përmend me emër, ky akuzohet ose nuk ka ndaluar Veliaj. Te dosja këtu nuk përmendet fare. Rete. Pra, e kupton? Tani un prap po vi diku ke preci dhe po them që meqë është fillimi i hetimit, ne po i konstatojmë do ta bëjmë bilancin fund fare. Sepse s'mund themi akoma një se Veliaj. Un uroj, shiko, Veliaj duhet uroj që të hetohet. Meritan, po këtë ta mbylli. Se nëse ai nuk hetohet, ai mund të hetohet nesër nga çdo kush. Nesër pas nesër do ngelet varur i këtij hetimi. Kështu që nga pikpamja politike, Veliaj është me këtë mosetimin. Po është një farsë sot ai, po thua tu është një farsë. Ska rëndësia do vetë nesër. Ato që ka pyetur për Ahmetin, që i rendite. Po më mirë që janë pyetur as duhesh. Unë nuk po them që kanë për keq, po them po këtu është keq kur ushtrohen dy standarde. Drejtësia me dy standarde s'është drejtësi. Është keq. Lefter Koka, Alqi Bllako, Arben Ahmetaj sot janë burgosur politik. Tani do të them diçka. Ndaj tyre është përdorur standardi i burgosit. Nuk po quhet burgosit, burgosit politik. Në raport me këtë preç. Ka një problem. Dhe ti e di shumë mirë që në një proces drejtësie, ke disa prova, ke një gjykim dhe ti arrin një konkluzion nëse dikush është i fajshëm apo i pafajshëm. Dhe ka shpesh raste kur një i pafajshëm bëhet i fajshëm dhe një i fajshëm del i pafajshëm. E vetmja gjë që ne të kemi besim tek sistemi është procedura, është standardi, sepse ne nuk është Zoti, një gjykatës nuk është Zoti. Krimet shpeshherë janë krime të sofistikuara, nuk është Zoti që vendosën. Dhe sot në Amerikë për shembull ti ke njerëz të dënuar 50 vjet për vrasje dhe analizat e DNA-s për shkak se teknologjia është përparuar kanë dhënë pafajshëm. Pra, ne pranojmë që drejtësia ka një masë që gabon. Po e vetmja gjë që ne besojmë në çdo rrethant drejtësinë dhe besimi publik varet nga standardi. Pra nëse më thotë çdo prokuror kur i del, për shembull ne kishim rastin e Zotit Meta, një rast tjetër. Zoti Meta hetohet për një kompani e cila ka mbledhur parat e Çezit. Ndërkohë tre kompani të tjera më të fuqishme se kjo kanë bërë të njëjtën gjë. Kanë mbledhur të njëjtën edhe më shumë para nga kjo. Prandaj po themi se kanë metën listë, po vëlla. Sepse problemi është pra, vjen tani çfarë thotë Andi, problemi është i tillë. Një nga historitë e dhimbshme të tranzicionit shqiptar është që drejtësia është përdorur nga politika. Dhe mbasi drejtësia përdoret nga politika për qëllime politike, pastaj drejtësia shkallon dhe vjedh kudo të bëj parat e veta. Dhe nëse ne sot me këtë reformë drejtësisë me SPAK-un, konstatojmë që politika ka filluar ta përdori drejtësinë, unë e di se kur përfundon kjo histori. Përfundon kjo drejtësia që i pasur përpara. Prandaj unë jam shumë i ndjeshëm ndaj standardit dhe ndaj procesit. Detyra e medias dhe edhe jonë si analist politik që merrem me këtë punë është që të tregojmë me gisht gjërat që nuk shkojnë, jo gjërat që shkojnë. Sepse dhe SPAK-u është pushtet, do t'i kërkuat llogaritë SPAK-u. Ta mbaroj këtë arsye. Është pushtet. Unë mbi dakord, ka vite që mbi dakord, që detyra jonë është me tregu një gjë që secën, jo atë që ecën, atë që ecën dhe teci. Dhe unë jam dakord me gjithmonë me kriticizmin. Por kur bëjmë këtë bilancin, ajo që domethënë nuk më vjen mua, domethënë për shtat ta pranoj, se ne ngajherë krahasojmë gjëra që janë pak a shumë, kanë përfunduar me gjërat që janë në fillim. Ajo çështja e parë është përfunduar, janë pyetje, ka marrë kohë, tani të presim këtë. Preç, ta dhash të pjesë. Nuk mund të themi që pse pyetën ata për këtu pjesë nuk ka rregull. Dakor për këtë gjë, por do të bëjmë një marrëveshje. Edhe unë dua që SPAK-u të jetë, pra ne këtu duam që SPAK-u të arrestoj edhe Sali Berishën dhe Edi Ramën dhe Reverien këdo që ka shkelur ligjin. Pra ne nuk duam që SPAK-u dështoj. Po. Por ama unë në këndvështrimin tim, SPAK-u është pushtet. Kemi pushtetin ekzekutiv që është Edi Rama, kemi pushtet legislativ që është Edi Rama, po themi Linda Nikola me të vetët, me shumicë socialiste, kemi edhe pushtetin... Kemi pushtetet që është Edi Rama. Duhet i kërkojmë llogari SPAK-ut, kurse në Shqipëri, sepse shkruar një narrativ, duhet ta marrim SPAK-un me të mirë, se SPAK-u na qen ka një gjë e shenjtë, edhe ne duhet jo, ne kërkojmë llogari SPAK-ut. Unë për ta inkurajuar. Mbaroja, fundit fare për të diçka për media. Media është arma më e fuqishme dhe armë etike për çdo autokraci. Nëse ti dëgjon që një vend është autokratik, nuk e nevojë të dish asgjë fare, media ti vendi është e kapur. Sepse nuk mund të ketë autokraci me një media e cila nuk i shërben pushtetit. Dhe rasti Veliaj është i qartë llogari pushtetit. Pra, tani, edhe gjë e fundit të pranojmë është kjo gjë. Erjon Veliaj është njerëz shumë i pushtetshëm. Ndoshta personi i dytë më i pushtetshëm në Shqipëri, po me diferencë madhe nga i pari. E di pse?
sepse biznesi kryesor i Shqipërisë dhe dega sot kryesore e ekonomisë shqiptare është pastrimi i parave të drogës dhe të korrupsionit. Ky pastrim bëhet kryesisht prej ndërtimit. Tanishmë ky është një fakt që pranon të gjithë. 80% e gjitha ndërtimeve të Shqipërisë, 80 ka vite 90% bëhen në Tiranë. Në Tiranë janë ndërtuar gjatë kohës ka qenë zoti Velia kryetar bashkie miliarda euro vlerë ndërtimesh. Tani e kupton për çfarë po flasim? Po flasim miliarda euro të investuara në Tiranë, të gjitha me firmën dhe të zotit Veliaj. Një pjesë e madhe e këtyre kanë ardhur duke tjetërsuar pasuri publike, sepse ty është parku i liçenit, është parku i liçenit është bërë blok. Bloku nuk është më ke bloku, është ke parku i liçenit. Tani do fillojë nga garda, do fillojë kthej nga krau tjetër. Të gjitha këto vendime kanë pasur një hallë të rëndësishme zotin Veliaj. Unë jam dakord që është zoti Rama ai që është kuli i pushtetit. Çdo pushtet buron për zotin Rama dhe pushteti Veliaj për zotin Rama, por ama vetë zoti Veliaj ka një pushtet të jashtëzakonshëm. Pra, në këtë lloj pushteti miliarda euro në një vend të vogël kur ekonomia e cilit është më pak se 20 miliard dhe ti ke miliarda, e kuptoni se çfarë pushteti ka ky njeri? Në këtë pushtet edhe një drejtor detorie në bashki është tmerr si i pushtetshëm me gjitha gjërat. Pra ne duhet kuptojmë që kemi të bëjmë dhe me një pushtet të jashtëzakonshëm, pushtetin e paras. Dhe duke qenë se edhe shumica mediave janë pjesë e ndërtimit, jemi këtu ku jemi për ta poli i madh pushtetit. Poli i madh pushtetit. Jo poli i madh pushtetit, po poli më i shumë i. Dhe e fundit fare është kjo gjë. Në çfarë rrezohet Veliaj? Në qoftë se rrezohet Veliaj, dëmtohet në mënyrë të pariporushme pushteti i Edi Ramës. Dhe këtë do ta kuptojmë. Jo dëmtohet para është bashk. Ylli. Zoti Hoxha, para se ju të thoni çfarë keni ndërmend, se mos e haroj unë, kush është prokurori që jetojnë Ametajn dhe përmend në dosje Veliajn dhe janë të ndryshëm dhe ky i Tiranës që do ta shpjegoj. Do ta shpjegoj se kam një historik me dy ato prokurorët. Me të dy prokurorët. Me njërin ata kam qenë konvikt qytet studente, dhe kam qenë të njëtin godin. I Fjerit? Jo, është prokurori që ka çështjen e bashkisë. Tiranës. Perion Veliaj. Me tjetrin, të dy prokurorët e ka nisur karjerën, atë që mund qëtë karjerën në drejtësi, nga Tropoja. Dhe në Tropoj, në ato vite nuk shkon të askush. Dhe këta janë, se vinë të dy nga zonaje, jam e origjin nga Dibra, rëtanë Dritan Prenci edhe Altin Dumani. Të dy i kanë dërguar në Tropoj, ishin të ri, dhe i quan në vendin më të rrezikshëm që ishte. Kini ka pa Dumani? Prit pra, Dumani ka pas rastin e Benamete, ka bërë hetimin e Benamete. Po pra, dhe aji e përment. Prit pra, këtë duat shpjegoj. Po të bëj një shtjellim që nuk ta kam bërë në njëherë. Drejt. Të dy këta prokurore ka nisë nga Tropoja, nuk shkon të njëri ati. Dhe ka qenë aqë rrezikshme kujtoni njëherët. Në Tropoj ishim unë dhe ata dy, jashtë skenës luftës që bëj dhe betejës bëj atje. Dhe nëse nuk do të ishe unë të mbaja shënim dhe të bëj ato që nxora më vonë, ne do të kishe shumë zgjare sot pa letra atje fare, pa shkresa. Ndërkohë, ata ishin dy prokurorë që nuk kishin mbështetje, njëri në fillim ka qenë oficer policisë gjyqësore dhe pastaj po prokuror, që nuk kishin jo mbështetje politike, po nuk kishin mbështetje as nga e prorët e vet atje. I kishin çuar atje dhe i kishin lënë më para si të themu, mund qëndër, në atë kohë Tropoja ishte vatra më nxehtë në Shqipëri. Menze, edhe për shkak të luftës Kosovës, ishte lufta e Kosovës. Pra, këta të dy janë nga prokurorët që e kanë nisur karrierën e vetë, pra e kanë nisur nga zonë lufte, i kanë qenë një zonë shumë të vështirë. Pra, fillimi i karrierës tyre është masi kanë për disa vitë, zoti Prenci ka qenë edhe më gjatë, ka qenë shumë i gjatë, se Dumani erdhi poshtë, dhe u bë prokuror në krimet e rënda, ka qenë drejtori i task forces në kohën e Berishës, pra Dumani ka qenë më lartë në një hierarki, por Prenci qëndroi për një kohë të gjatë në veri dhe nga Tropoja në kukë se çun, pse ka ardhur poshtë. Tani vim te kjo pyetje që bëri ti. Pse Dumani tek hetimi për Arben Armetaj, që futet te incineratorët, po nuk provohet lidhja direkt me incineratorët, e përmend disa herë Erjon Velin, dhe pse në rastin konkret, pra të hetimit për incineratorin e Tiranës. Hetimin për Veliajn. Pa, prokurori tjetër nuk përmend Erjon Veliajn. Po për herë të parë ka vajtur të dy kryetar, të dy drejtor bashkie. I tusha që përmendi nuk është i njohur publikisht, mediatikisht, po atje brenda dhe fushat fikte derën. Është një parancishëm. Ti do shikoni se çfarë do gjej spaku brenda. Sa familjar të funksionarëve të bashkisë kanë bërë kompani si në rastet e tjera. Ku do mbetet sot Bushati? Prit, ku do të them?
Edhe kjo e rënon atë ngrehinën që ka ngritur derita prej xhami, prej qelçi që ka ngritur kryetari i bashkisë. Megjithatë, duke ditur se çfarë presioni kanë dhe ata prokurorët atje, u shpresoj që ata të hecin te kjo histori, sepse nuk kanë si ta mbyllin, se nuk mbyllet aty. Si të rezulton ti? Duan vërtetën se ti e duan, ata nuk duan se, domethënë, ato duan ta mbyllin, nuk kanë si ta mbyllin. S'kan se si. Nuk kanë si ta mbyllin. Ata janë në presion të jashtëzakonshëm, ata, familjarët e tyre, njerëzit e tyre. Shikoj çfarë ndodh. Pra, Yli. 100 milion euro tani të argjuar apo ne i ka përdorur Tushani ç'është ky si Tushje, Tushi si e ka ky me Bushin. O Yli, prit po prit, nëpërmjet aty është kaluar, po prit. Se nuk e ka kaluar në llogarit vetaj. Pra, ky Simiciu që është njëri i afërt i bashortës zoti Velia, është pensionist po. Ta e kanë qënë është pensionist ky më, po. Ka shkuar në burr, kurse ky Tushe, ky ka pranuar të bëj burr pa Erion Velia. Për të shpëtuar të madhin, ai ka pranuar shkoj. Ata që vënë me marrin dhe rrogën. Po, ai ka pranuar shkoj në burg, më pra ai në burg ai. Se po të pendohet ai aty, të bëhet ai bashkëpunëtor i drejtësisë. Ja, që caktojnë më gjithë. Shiko, po të bëhet Tushe. Të lën këta prokuror të pendohesh më. Këta të shëmbin dru po pendohen. Prit, ta mbarojmë. Dhe e fundi që dua të them këtu ylli, te kjo histori. Ore, atë kolegun ton thashë një herë, pse kanë nxjerr ca letra të spakut, do të thonë e çmontuan, më nuk i lanë gjë pa bër. I zbrothin dhe makinën dhe lokali ku kishte pirë kafe, vajtën atje gjetën celularët ku kishte lënë kamarieri. Ndërkohë, ky tjetri është një funksionar më të rëndësishëm në vend dhe del e flet mbi informacionin që ka marrë nga spaku ky. Nga i di ky mo këto bisedat e skajt, nga kryetari i bashkisë Tiranë. Ku e di ky qerrata? Kur spaku po jeton gazetarët, nga i ka marrë të dhënat e skajt. Ku e di ky? Nga i di ky se çka ka spaku? Për skaj, nga i di ky. Se mi unë kam dalë publikisht dhe kam thënë, po më, për platforme, për të krimin organizuar, po më e kam përdorur unë dhe kam komunikuar. Po s'kam për trafik dhe s'kam për tendra. Unë jam rrugë me duan xhepa. Dhe ky është problemi i atij kryetarit të bashkisë. Ndërkohë, ai te kodra i diellit, se Bushati banon aty dhe unë kam qenë 2 vjet me qara atje. Edhe më ka bërë shumë mirë, unë isha më mësonë aty për të mbrojtur, se më kishin ishte paguar nga burgu për të më vrarë. Në rregull, dhe msollën aty se ishte zonë e mbrojtur, ku jetonte Velia. Kur erdha unë atje te kodra e diellit, Velia kishte vetëm një kat. Pyetë çik Bushatin sot, ka 3 kate. Si ka bërë 3 kate aty? Ishte një aktor sipër aty, ëh? Ikuaj aktori, e mori Velia u bë dhe papafingo, që e nxorëm ne edhe gjatë fushatës se ajo papafingo u bë gjatë fushatës elektorale, e vinte Vinci Bushat bllokon te rrugën, ma mendi si ngurtej. Ai kati tretë aty te Globi, që quhet te kodra e diellit. Pra, nëse do të kemi një standard, gjë që po e kërkon dhe Bushati, po e kërkon dhe Preçi, po e kërkoj edhe unë, pa tjetër që duhet vlerësuar me një standard. Dhe spaku e ka emrin spak sepse së pari synon të gëdas korrupsioni. Korrupsioni është strumullari që lejon pasaj dhe krimin organizuar të bëj atë që bëj. Pra, pos që korrupsioni, nuk funksionon ajo gjëja tjetër. Por, për çmërit ne kemi shumë të larta, ne presim që spaku, ne inkurajojmë spakun dhe jemi alat të spakut për këtë gjë, që të godasi sa më lart dhe inkurajojmë ta bëjë këtë gjë, por nga ana tjetër, nuk mund, është e papranueshme që këto hetime të mbyllen për shembull si në rastin e thashë në Elbasan, e kapën lefter kokën dhe dorzuan që bakon. A ditë që atë natën që dorzuan që bakon, kam qenë deri 2 natës duke diskutuar me njerëzit e afërt të tij që të mos dorzoje, sepse ai thoshte se mbaj dot burgu. Dhe e detyruan ai iku. A ditë iku, e mani më. Po, iku. Ai nuk i di vendi se s'po ta them, mos shkojmë te, se pastaj nxjerrim sekretet e timore, por ai iku, nuk do dorzoj. U negocua me ndër për shkak të zhurmës që bëri media. Por nxjerrë ti këtë se një minutë, një minutë. Ajo është maskaradë që kanë bërë me atë nxjerrje. Një minutë, dëgjoj që ta. Gazetari këtë detyrë kam. Ylli, dëgjoj që ta. Nuk ka interes për publikun. Që ta kesh të qartë çka ka ndodhur. Pra, është kërkuar që ai të dorëzohet për shkak të presionit që po bënte media, për shkak të presionit që po bënte ambasadat, si më ambasada amerikane, dhe për shkak të presionit që u vu qeveria vet. Dhe për dorëzimin e tij kanë negocuar kryeministri të dorëzohet ai deputet. Unë kam qenë me avokatin e tij deri mas mesnatit ku rreth orës 3 dhe ne ishim të bindur që sepse u komunikua me të dhe ai tha nuk do të dorëzojmë se s'mbaj dot burgun. Ai shkretësh në burg sot. Edhe pse ju tha që do vish vetëm për pak se këtë gjë do ta zgjidhim. Shiko, le të kalojmë. Por këta po të mbërthyen, siç kërkonin Benametajin. Pse thoshin po ti je burr, hajde te burgu, se po të futen atje brenda, atje negocion vetëm për supën e burgut, se për gjithë tjetër ata ta mbyllin gojën dhe nuk të lënë. Mba mund të reagimin e fundit që bëri Benametaj, Facebook i ka ngel Benametajin. Cili ishte reagimi që erdhi nga prokuroria ditë? I kërkoi qendrës Facebookut në Shtetet Bashkuara të Amerikës, të identifikoj nga shkruan Benametaj.
Nga shkruan Benameta, i personi shpadhën kërkim që të gjim, dhe këndohet, sa i shkërkim në kontartë. Pra, edhe atë port që a i ka i mundësi të flasi, sepse a i mund të bëjnë këti që mund të anjapi informacion që është vërtet sensibel, është informacion që intereson opinionin publik, në mënyrë që të ne mos kemi gjërat sëmbëruara, hetimet sëmbëruara, hetimet të dirigjuara, ose meri i gji, si që thuet nga opozita, dhe nga njerëzit që janë skeptik nga jetimeve të spakut. Kështu që, po ta shikojmë në të rritim, mua më bëri përshtypje një gjë kur nisi sot Velia. Ylli, se nuk dua që të mos harroj. Ai doli aty dhe një nga fjalit, tha, unë tha, kam qenë klient, tha, i bashkia ishe klient aty, tha. Nuk ishte, tha, asë bashkëpuntori, tha, nuk ishte asë aksioneri, e tha sot. Ndërko, e ke ashi qare dokumentat që janë në dosje, s'ka që i bënd, a i prokurori atit, sa do presion t'i bëjnë ta, nuk i fshet do të ato letra e në aty. Zdo t'a bëjnë kjoj prokuror, do vi i tjetër prapë, sepse duke më shkuar kjo qështë një gjukat, i kryo mundësin në gjdo moment, mund të rëshoj situata politike në vërë. I medhet në dosjen e Ametajt, kanë qeni medhet që Zoto, që Tusha kishte me Zoton. Dhe ke dosja tani që është për këto i medhe nuk figurojnë. Ka mundësi që këto të zhduken, apo dosja nuk është e plotë? Sepse në këtë dosja Ametaj ti ke pasur e-mailet që Tusha është këmende me Zoton. Në një moment... Pra drejtori bashkisë me këtë gjë. Ndërko, këto e-mailet nuk përmënden të... Shiko, në një moment, prokurori mund të bëj bashkim të akteve që uatë kjo, dhe i meri mblef aty të gjitha. Por, prokurori është ndjenë një që këto janë një dosje tjetër, po qështja nuk ka shkuar akoma për gjykim, gjyqit e mailit shuat. Është në jetim dhe ne jemi akoma vetëm të masat e sigurisë, nëse dim që a kam tej. Por aju që duhet të shonë një rikëtur mos harojështë, me faktet e reja që dollën, pamjet ne e pam, aty ishi 15 hektar të rinjë të marë, pa leje, pa i kërkuar, që depozitohen mbeti, aty jenë bërë malet mdhej me pirgje pa fund me mbeturina. A i tha, në kone e Lulbashës, tha, sa atyre ka ishin mbeti në Tiranë, tha, më zgaboj, 450 tonë, tha, sot janë dhe 1.000 tonë, po këto 1.000 tonë ku venë, mërë zëtëri, se ne nuk kemi djekës, ne nuk kemi incinerator që i përpunon, ti vetëm po i depozitonë aty, dhe ndërko, ne kemi parë investigimet të medjave që kanë dzirë që ujrat, edhe lëndët kimike që përfitohen nga aji vënd depozitim derdhen në lument, derdhen detin Adriatik dhe shkaktoj edhe ndotje jashtë zëvënishtë madhe mjedisore, ne jemi para një katastrofe sepse vëndi i cili është deri tani i caktuar për depozitimin po mbaron dhe nuk do ketë ku të t'i groposit. Ku do t'i groposit? Dhe fundit yllit e kjo pjesë është aji u kujdes aty që të toshte që bashkia edha i vete ka letra me firmë, sa tje ka marakun, unë nuk kam marë atribute, thatë kërëtaret bashkista, dhe nëzorit sa shkesa të kështetarëve që i ka zbogë. Parveç, edhe për bashkit e tjerë, për edhe për kështetarët bashkist Tiranës. Unë thjeshta kam vënd një miratim, tha që kjo tha mund të akundështon dhe si shtot prekurori ati, që Benametaj mund të akundështon dhe Erjo Mili. Ndërko, kur vjen puna që pyret për parat, për inceratorin aty, pra për atë thot e monitoron një agjensi tjetër, thot, nuk jam unë monitorus. Ndërko, në komisionin që është për monitorimin e saj, dy antar janë të tirë, vetëm a i ka dy antar. Vetëm a i ka dy antar. Ndërko, kur vjen punat e parat, se parat që tani, deri tani rezulton që 80% e parave që ka marë Mirel Mërtili, dhe ja ka dhe, do në 80% parave që i ka marë, nuk flasim për ato që në vijë. 80% e parave që ka marë, janë 67 miliardë. Lek të akorduara nga bashkia e Tiranës. Sa i shkon këshu se jemi në para... Pra, shkon... 67 miliard. 67 miliard. 65 milion, 63 milion euro. Dhe, pjesa tjetër e parave që ka marë Mërtiri, janë para që janë marë ndërtuzve... Dhe 20 milion, minimalisht 20 milion. Nga depozitimi i dherave. Pra, nga bashkia e Tiranës. Këshu që ti zotri nuk jetë do të dorë jashtë aty, sa do, mund në arrestojnë, mund më arrestojnë mua, ku di unë bushatin, a i tjetër qynon, gjithë mund dhe... Vetimet... Por, Tiranën nuk e kemi helmuar ne, nuk e kemi betonizuar ne, nuk e kemi lejuar ne krimin organizuar të ndërtoj në Tiranë miliarda parat kokainës, dhe të sponsorizoj fushatat elektorale të forcave politike. E kam bërë këta që janë atje sipër, dhe spaku është për ata. Ne këtu, muam ka thirë, muam i ka marë telefona që në të bje 16, 6 vjetë, smela. Ja ku ja, vazhdoj punë. Një nga gjërat që të kuptuar të kjo skemë është kjo gjë, që ty të vjen një privat dhe thot, unë i depozitoj plerat, bëjdi incineratorin për 10 lek. Dhe su bazojmë se kjo është e regullë. Mërtiri. Tani vjen bashkia Tiranë, thot, unë do t'i qoj dhe gjithë ndërtusit që plerat i silen atje dhe nga këto do marrësh dhe 4 lek të tjera. Ndërko,
që po ti po qesë të do të detyroj. Do të detyroj me zor, me dhunë. Me zor, me dhunë. Atje ti mund të jetës, ato nuk janë dhe perë, janë dhëra. Po po. Ke edhe 4 lekë. Pra në vend që ti thua. Pjesë tyre më janë ankuar mua në emision. Vazhdimisht në këto çështje. Po mos ta jemi pagujtarët më. Ndërkohë që po qesë ti ke interesin publik në zemër, atëherë i thua, këto 4 lekë algoritmi ke përfitimi tyre. Edhe ja zbret publik. Pra, mbasi e ka kënaqur me çdo gjë, i jep edhe 4 lekë. Po lëm dhe pjesën që nuk ka ndërtuar asgjë, po lëm pjesën që këto parë, shiko. Sot në duhet kemi të qartë një gjë. Sot plerat në shar, përpunimi i plerave në shar është i nivelit të para se të bësh kjo kontratë. Pra s'ka ndryshuar asgjë fare fare fare. Pra, depozitoshin, depozitoshin, bile sot dhe më keq. Pra, dhe jetën kudo janë zjeruar. Se ku depoziton. Pra, neve sot koston e këtyre plerave kemi më të ulët se ç'ishte para se të bësh kjo kontratë. Ndërkohë që ne kemi dhënë duke sfikuar tarifat larta dhe është bërë një kontratë e cila sjell do sjelli deri në fund kontratë. Dhe ndërkohë ai tha sot që do e ndërtoi tha 100 milionë euro. Tani edhe e fundit fare një koment për këtë deklaratën. Një nga arsyet sepse kjo kontratë u bë me koncesionër sepse shteti nuk ka paratë dhe e ndërton privati. Po çfarë bën privati dhe privati nuk i pas ka paratë ndërtojnë pas 5 vjetësh. Po nëse ishte puna për 5 vjetësh, me këto paratë që shteti ja ka dhënë privati kishte ndërtuar sot ceneratorin. Pra ti pikërisht ajo privat, çfarë bën privati? Privati e bën investimin që në fillim dhe e merr paratë më pas, se ti nuk i ke këto para. Çfarë ka? Shiko tani se çfarë thotë. Ky është koncepti i atëherë çështja pse do ta marrë privati kur do bëka mbas 70 vjetësh? Është mbledhin lekët ai, mbledhin ta parë, nxjerr fitimet e pastaj e bën. Pra, nëse shiko çan do, po çfarë do thani këtu, që ti jemi realist. Edhe zoti Veliaj është duke justifikuar për të mbuluar, për të mos thënë atë që duhet thoshte dhe për të justifikuar atë që se justifikon dot. Dhe po ta vëshëre gafa që bën është që po flasin më shumë se ç'duhet dhe njëherë thon një gjë, njëherë një gjë tjetër, një gjë tjetër. Pra, duket sikur po shpëton duke thënë do bësh pas 5 vjetësh, po nëse do bësh pas 5 vjetësh, çështja është pse e ke dhënë me koncesion ti këtë gjë, sepse një nga rregullat kryesore të koncesionit ti e jep vetëm atëherë kur ti nuk ke të ardhurat, privati ndërton dhe e merr më pas. Atëherë bie që në themel kjo që ke bërë ti është e paligjshme, se ka shkelur ligjin e prokurimit publik dhe ligjin e koncesionit. Pra duke u munduar për të fshehur është donacion. Që donacion është. Po pra. Atëherë sigurisht që po hetohet. Mirë po, dhe fillimi i hetimit, fillimi i punë fillimi është gjysmë e punës. Kjo ka një 2-3 vjet ky hetimi, nuk është kaq në fillim kjo tani. Ose ka 2-3 vjet. Kjo ka 2 vjet. Por duket që po spaku po bën përpjekje për të amnistuar duket ë, qartësisht, ndoshta ne gabojmë dhe është mirë të gabojmë që spaku po përpiqet të amnistojë Erjon Veliajin. E tham pak më parë që duket që standardet dy fishnë e hetimit i ka kryer për Berishën, për dhe atë për Berishën dhe për senatorët nga ana tjetër. Në rastin e Berishës po hetohet për një vendim kolektiv, siç e tham, nga ana tjetër për Veliajin, për firmat që ka hedhur, nuk po hetohet fare, nuk përmendet fare emri. Tani, më bëri përshtypje sot dhe unë dua t'ja u ta hedh në këtë tyrezë për diskutuar, ç'ndodh me Edi Ramën nëse aplikohet i njëjti standard që SPAK ka përdorur me Sali Berishën. Më bëri përshtypje sot në atë ndigje televizore që ishte në kisha kodi gjatë për të marrë me gjithë. Edi Rama ka firmosur një gazetare, më bëri për shtypje, ka firmosur dhënjen e bonusit prej 8 pikësh të, për kompaninë e Klodian Zotos para se kjo kompani të krijoj. Ja, le ta ndjekim sinkronin, është pak i gjatë, po le ta ndjekim. Dhe të flasim se është shumë interesant. Në dhjetor të vitit 2016, ju keni firmosur një VKM me anë të së cilës jepni miratimin e një bonusi prej 8 pikësh kompania Klodian Zotos për rezultatin teknik dhe financiar në procedurën konkuruese. Megjithëse jeni paralajmëruar nga ish-ministri Afelaj dhe ish-ministri Manjani që kjo kompani nuk ekziston, pse favorizuat në VKM një kompani fantazm e cila në momentin që ka marrë këtë bonus pikësh nuk ka qenë regjistruar në SHKB? Nuk është pyetje për mua fare. E keni firmosur juve VKM-n, zoti kryeminist, apo nuk mbani përgjegjësi për firmën tuaj? Unë mbaj përgjegjësi për çdo firmë dhe çdo firmë imja është frut i një procesi. Kur ky rezultat merr edhe firmën time, kthehet në një vendim. Për qeveria është një mekanizëm i cili funksionon në bazë të një zinxhiri me shumë halka dhe nuk funksionon si një marrëdhënie mes një pronari që i qonë gazetarit me mesaj
pyetjen që duhet i bëjnë. Falni, keni qenë i njoftuar në momentin që keni firmosur. Ju lutem mos bëni paralelizma të tilla dhe më ktheni një përgjigje për pyetjen konkrete që un po ju bëj. Nëse keni qenë të njoftuar nga ministra tuaj në momentin që keni firmosur këtë VKM, që kjo kompani nuk ekzistonte. Un në qeverinë time nuk merren miratime. Nëse çdo gjë nuk sheshohet më përpara dhe nuk ndodh në qeverinë time të imponoj futjen e çfarëdo vendimi që vjen i pa sheshuar nga gjithë mekanizmat e diskutimit. Unë me thënë drejtë nuk e kuptova këtë lloj përgjigje. Gazetaria ishte shumë e qartë. Po i thoshte, mund ta shpjegoj unë këtë gjë? Ja do ta shpjegoj sigurisht. Po gazetaria ja për njerëzit, unë thjesht fare dhe ti vazhdon. Ja zotë Rama nuk ka drejtë. Pse ka drejtë ti Rama? Prandaj do të mësoj. Ne do të gjejmë. Tere. Urdhëro. Vendimet e këshillënisë janë vendime kolegjale. Teorikisht merren me shumicë votash, 6 pro, 5 kundër. Kryeministri mund të jetë kundër, 6 votojnë kundër kryeministrit dhe ai është detyruar ta firmosë. Bukur. Prit. Para se të vijë një projekt vendim në këshillën e ministrave, është ajo që kemi thënë vazhdimisht ne, duhet që sekretari përgjithshëm dhe teoria juridike t'i japi vistën se kryeministri nuk është jurist gjykoj ligjshmërinë. Çdo vendim që këshilli ministrave propozon nga një ministri e cila ka shoshitur, para se të vi, ta mbaroj pra. Jo. Sepse ka një fakt tjetër. Tani mund ta çojmë në fund dhe pastaj. Ermonela Felej, për të dalë nga loja. Re, a ka mundsi të mbaroj? Po më më dëgjoj pra. Po di më. Sepse kanë futur 7000 aty. Manjani dhe Felej ka kundërshtuar dhe këtë thash. Për të dalë nga loja i ka thënë. Po them diçka tani do dëgjosh më. Po thuaj pra. 6 pro 5 kundër, Manjani, Felej dhe 3 janë kundër, 6 janë pro dhe miratohet. Po kë nuk dëgjoj pastaj kryeministrin. Pra tani kupton çfarë them unë pra. Po pra. Edhe një herë pra edhe një herë. Po. Tani po flasim për procedurën apo flasim çfarë bën kryeministri? Dëgjoj më, ai ka ide. Tani edhe një herë. Pse ne po pse ne kemi folur për zotin regjisorin? Pse po flasin ne për zotin? Ore, ai ka bërë zotin Rama këtë gjë patjetër më. Po ne po flasim zyrtarisht. Ne po themi që zoti Berisha po i bie të qafë me hetim, po prit para ta mbaroj. Mos hyr pra dim këtë e thamë diskutuar. Atëherë pse ne zotit Berisha po i themi që Spaku po gabon se po gjykon një vendim kolektiv. Për t'i nën arsye që tha zoti Rama, okay. Sepse unë s'maj përgjigje se jam një individ. Ky sot nuk mbaj sot ky përgjigje. Po pra, tani. Ermonela Fela i tha ka një gjë më shumë se kaq. Nuk ekziston kjo firmë. Nuk ekziston, nuk ekziston kjo kompani, të cilët ti i ke dhënë 8 pik bonus. Do t'i jap. E si pres zogaj t'i japësh 8 pik pa bërë libër. Atëre. Ta shpall një fitus në pres zogajn në festival, çfarë bëni ju? Panair i libër. Panair pa bërë libër. Edhe një herë tani. Pra këtë po them. Vazhdo pra. Sekretari përgjithshëm që ka për detyrë të shikoj akt do ndodhi kjo. Një sekretar. Do marrin çmimin pa bërë libër. E bashkëdon çmimi për. Sekretari i përgjithshëm e ka këtë detyrë. Në Këshillin e Ministrave kjo është roli i sekretarit përgjithshëm, që të mos i çojsh qeverisë vendime të cilat bien ndesh me ligjin. Bravo. Pra këtu është sekretari i përgjithshëm. E the. Drejtori juridik i kryeministrisë. Prit, vazhdojmë ne. Po pasi kaloi kaq kohë ky nuk e thiri këtë orë pse më ke gënjur mua se kjo firmë nuk ekziston. Tani vazhdo ti, po un po them. Teorikisht kur ne themi që zoti Berisha po i bëhet pa drejtësi, po gjykohet për një vendim qeverie dhe një kuvendi po gjykohet për një ligj, se nuk gjykonan deputetët për një ligj, kjo është në rregull. Po ne dim se si është e vërteta, që ata në këshillin e ministrave nuk bëjnë as votim as procedurë. Ja u çon përpara zoti Rama, ata e miratojnë. Por para gjykatës ti duhet të jesh të vërtetosh. O vërteton që zoti Rama ju ka dhënë atyre vendos, i ka bërë presion dhe ka shkruar ligj, ose ti do ta gjykosh si kolektiv. Pra, po të ruajë ditë standarde për zotin Berisha, atë zoti Rama nuk mund ta gjykosh për vendim këshillit të ministrave. Jo, për këtë gjë tjetër po them një gjë tjetër. Sekretari i përgjithshëm i ministrave dhe teorikisht po them që ka për detyrë vetë Ermonela Felej me detyrën ministri ishte Ermonela. Po po. Ë? Ministri. Ministria i thotë zoti kryeministër për të dalë vetë në loja. Kjo kompani nuk është marrëdhënë me kuvendin. Nuk është kjo kompani. Atëherë si unë kryeministri i Republikës së Shqipërisë marr tani dhe i jap 8 pikë këtij që nuk ekziston. Jo vetëm kryeministri, por gjithë qeveria, jo vetëm. Gjithë qeveria i jep 8 pikë. Ministri i Financave. Pra, edhe ministri. Ai duhet i përgjigjë sot gazetarët. Jo, pra nuk ekziston, më po flasim për gjigjin nuk ekziston. Lere këtë Berishën, dakord. Jemi okay me këtë situatë, totalisht. Që ka i ka të drejtë në këtë pikë që ai firmos në fund të gjitha, por prapë pas një viti, pas dy vjetësh, po pas një viti, ore pas 3 muajsh. Këtë do të tojë prokuroria pra. I thret dhe i thot, o zotri, po ti s'më ke gënjur mua sekretar Berishë. Po ti si më ke gënjur mua? Ceremonia Fela e shkreta nuk e ka gënjur këtë. I ka thënë, po kjo firmë nuk ekziston. Do duhet atoj Spaku pra. Si ka mundësi që këshilli i ministrave ka dërguar me vrap Krodianin dhe ka bërë firmën? Edhe një herë. Spaku këtë duhet atoj. Si ka mundësi që këshilli i ministrave çohet një projekt vendim për t'i dhënë bonus një kompanie, ka pasur edhe një komision të tenderit aty, një mision që ka bërë
Pra të gjitha këto element duhet i kishe shëshuar. Prandaj ne kemi që vim tek ajo që kemi thënë vazhdimisht dhe kam thënë 100 herë. Administrata publike është paq për gjëjes sa politikanët. Administrata publike është ajo që garanton këtë gjë, që kjo gjë nuk ndodh. Pastaj ti të vjen nga lart poshtë dhe administrata pushon se ç'ka. Ah, pra. Pra këtu është problemi që ne kemi thënë dhe për inicionatorët. Si ka mundësi që një vendim i tillë i Këshillit Ministrave janë marrë me qindra njerëz të administratës publike, të cilët kanë vetëm një detyrë. Më dëgjoj, vetëm të garantojnë zbatuar. Jam okay. Jam shumë i qartë në këtë problem. Drejtori juridik i Ministrisë së Financave, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Financave, drejtori juridik i Ministrisë së Mjedisit, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, drejtori juridik i Kryeministrisë, sekretari i përgjithshëm i Këshillit Ministrave. Të gjitha këto janë administrata publike që janë punojës publik me punë të garantuar të rjetën. Me taksa tona nuk i hedh dot njerëj sepse kanë status prerësh, me taksa tona vetëm për të mos lejuar këtë gjë, që politikanët mos i çohet përpara një vendim. Unë e di që vendimin e ka kërkuar vetë zoti Rama, i ka thënë ai ta bëni kështu. Por ai në fund ditës thotë që thotë. Zoti Zogaj si e kupton atë? O ylli, të vendim të fjali për momentin e zotit. Po shtoj shpejt. Shiko. Dy ministra të qeverisë, para se të jepë 8 pikshi, para se të bonusi? Para se të jepë, e kanë njoftuar kryeministrin. Dhe të gjithë shpjegimin seminares që bëri se Amini, se për çfarë shërben administrata në një vend normal. Po administrata në Shqipëri, te rasti Kuksit, ajo video që nxora unë mamën ti, për çfarë shërbente? I dha urdhër ai ustaj, e i dha bëj fol çik me këtë vajzën, bëj letra si do kjo. Pra administrata jon, për këtë gjë. Për këtë gjë. Tani, po merre futen burti drejtori juridik i dy ministra. Dhe shoqja ndodhte nesër. Shikov, dy ministra, dhe ato janë shkresa që nuk i heqin dot ata nga dosja, aty janë. Pra, ministri i drejtësisë, i cili merret me anën juridike dhe i thot, mos e bëni këtë gjë këtë 8 pikshit. Nuk është në jurisdiksionin dhe në tagrin e kryeministrit. Nuk mund ta bëj qeveria këtë gjë. Nuk ta lejon ligji. Pra, ja ka bërë të qartë. Ndërkohë ministra tjetër e marrëdhënie me kuvendin, i thot, zotri, kjo kompani e cila do të marrë 8 pikshin, nuk ekziston. Pra, njëri i thot, nuk e keni në tagër, fare ta bëni, tjetër i thonë se ekziston as kompania, miqi se kini as në tagër. Dhe në fund, ai i bëri shpjegimin, si funksionon administrata, që ishtë në e tha dhe se Amini, i tha dhe gazetarës ati kolegës ta, e i tha, kjo funksionon këshu, në fund, oda firmën, basi u zhvillua një proces. Basi u zhvillua i procesi, sot jemi para faktit krye. Ajo kompania që se ekzistonte, ajo kompania që se ekzistonte, që ka marrë ato 8 pikët nga kryeministri, nuk ka ndërtuar, jo vetëm s'ka ndërtuar inicionatorin, po i ka bërë një grop të madhe kryeqytetit dhe taksa paguzet kryeqytetit dhe i ka marrë vetëm, thash vetëm, Mirel Mërtiri reziton që i ka marrë aty 67 miliard, edhe 20 ca milion euro janë marrë nga verat, e kupto qa grop e shbërë aty, nga i procesi që ata poshtë kryeministrit duhet ta filtronin, që ai udhëheqësi atij sipër të mos gabonte. Dhe në rastin konkret, nëse tek Berisha po hetohet pikërisht për këtë gjë, se me firmën e tij ka ndihmuar dhëndrin e vet për të bërë para, në rastin konkret dhe Rama duhet hetohet për të njëjtën gjë, o të dy një lloj. Unë dua që Berisha të hetohet për çështje. Aktet e Këshillit Ministrave më dërgojnë janë të vlefshme kur nënshkruhen nga kryeministri dhe ministri propozues. Patjetër. Po, ata kanë bërë. Votohet me shumicë votash, po shumë dimë di pretë se ka qenë ministri. Po pra, po gjithë filtri i ka thonë mos e bëj. Filtri janë këta ministrat e tjerë. Po filtri pra, ministri propozues kush është? Ministri ai i Mjedisit. Kush është Mjedisi? Mjedisi. Por ministri drejtësisë që merret me ligjin dhe ministri ai. Por ato janë të vleshme në këtë duke qenë mosur ky. Dhe ky është përgjegjës. I kanë thënë mos e bëj këtë gjë. Dhe kryeministri përgjegjës. Mos shkel në rast të kalbur. Ati dëshdash të bëj. Dhe kjo është shumë e qartë dhe shumë e thjeshtë. Zoti Zogaj tani, me një kompliment. Si kuptoni ju këtë përgjegjësi të kryeministit? Përgjegjë. Mos vallë kryeministri, po na thotë se nuk di se çka firmosur apo unë nuk jam përgjegjës. Do ta nis me një kompliment për atë gazetar, nuk e njoh, por Ambrozi gazetar e mirë. E nderoj profesionin e gazetarit me mënyrë. Po, është një gazetar shumë e mirë. Pyeti dhe si ngulmoi për përgjigjen dhe me argumentat që kishte vet pyetja. Tani natyrisht që çështet që i ngritet dhe nëri tani që kanë bëjnë me vendimarrin në qeverinë, kuvend e tjere tjere, janë strikte ligjore dhe për rastet, zoti Ylli, që do... Vazhdoj. Janë strikte ligjore dhe sigurisht që avoketrit e personave që do akuzohen, do merren, këto janë beteja ligjore që zhvillohen, do zhvillohen në aulën e gjykatës. Se duhet të themi dhe këtë që prokuroria nuk bën drejtësi, bën gjykata drejtësi. Kështu që dhe më thëmë, ne do jemi dëshmitarës me të betes që zhvillohet me spaleve të kryuar, akuza, mbrojtja, gjykata bëndrejtësi. Tani me artë e krasti. Unë mendoj në rritan, mendoj tani, jo si jurist,
Dhe mund gaboj, kur nuk flas jurist, se çështjet që kanë bëjnë me përgjithsinë kolegjale kanë justifikim lidhje me atë që themi ne zakonisht e tha dhe ju, kur kanë bëjnë me parlamentin, jo me qeverinë. Qeveri, dhe tha tani ju, dhe në qeveri, është kryeministri që i vevu. Në vërtet, formalisht, edhe aty flitet për kolegjalitet, unë nuk di që votimet, vendimet tjenë kolegjale. Vendime, unë kam qenë vetë në qeveri, dhe më thënë, vendimin e merë kryeministri në bërë... Dhe ta dërgon ty që të firmosh. Relacioni që i bërë ministri... Po, dërgon dhe firmosh në gjithë ministrat. Po, më po. Dhe përgjithsia e ngjelet kryeministrit, në rastin konkret, këtë vendimin për kompaninë që ka marë bonus, 8 pik bonus, ndërkohë kur kryeministri është vënë në dieni, që është një rast i rrallë, dhe bravo qoftë dhe atyre ministrave, që kanë reklamuar falsitetin, si më thënë, e firmës që po merë 8 pik bonus, pra firmën e ka vënë Edi Rama. Kjo është, nuk e ka vënë asë një ministrë, ta them unë. Më dërgoj një pyetje shumë interesante. Baroj këte. Po pra, po e the. E the. Dakor. Jo, ç'a do shtosh tjetër? Jo, dua të them këtë gjë që vendimet në qeveri nuk janë kolegjiale. Diskutohen. Vendimi është i kryeministrit. As më shumë. Tani kjo është kushtetuese tani. Jo, është kushtetuese. Është kolegj quhet Këshilli i Ministrave. Qeveria e Shqipërisë tani të lutem. Qeshë ministra marrën edhe qeveri. Po. Qeveria e Shqipërisë quhet. Ministri jep dorëheqje. Shiko, më dërgoj në. Kur e sfidoi ministri. Shiko. Jep dorëheqjen. Okej. Ka kështu. Jo, po jo, kemi një moment tjetër, mos shiko sa interesant do jetë. Pas 3 ditësh ne do jemi përballë një momenti shumë interesant. PS-ja dhe Edi Rama do të votojnë për autorizimin e SPAK-ut për arrestimin e Berishës për vendim kolegjial. Javën që vjen. Do votohet për Saliun. Për vendim kolegjial që ai të kalojnë arrest pje. Do vend parlament. Tani, nëse e votojnë, ata do të pranojnë që kryeministri ka përgjegjësi për vendimet kolektive. Në qoftë se do votojnë për Berishën, atëherë derdhe drama pastaj. Po pra, dhe unë po them është e kundërta. Ministri nuk mban përgjegjësi për vendimet e këtyre ministrave. Atëherë nuk votohet kjo Saliut. Do dilli, do ta mbyll. Kemi hyrë në një zonë që është strikte ligjore. Ne të përpiqemi të shohim pak a shumë kuadrin politik. Ktu një vendim i kryeministrit ose i firmosur nga kryeministri apo dhe i marr nga Këshilli i Ministrave nuk do kishte sens diskutoj nëse s'ka prodhuar një vepër penale të drejtë për drejtë. Dhe në që se lidhja provohet në salën e gjykatës, midis se unë mund të bëj një vendim si kryeministër më të favorizu ty, se e përjashton të këte, ministrët e mi s'bëjnë zë, ata thonë që kryeministër e vendosi. Pra në që se gjykata gjen lidhje, midis vendimit që ka provohet, nuk është që kemi kushtetuta se kush më mbërgjesi apo jo për vendimin e qeverisë. Jo, themi gjë, nuk ka ndodhur kushtetuta, nuk e di si e drejton, nuk kemi precedent historinë e qeverisë shqiptare, nëse më gjen një, unë e tërheq gjithçka që them, që një shumicë ministrash vendos kundër kryeministit. Nuk ka ndodhur kurrë. Bile po të ndodhë, se jemi autokraci për ndodhë. Në që se ndodhë, ai kryeministër dorëzon, thotë, ora kush jeni ju, thotë, kush ju ka vu, ose i shkarkon aty qëtë 6-7, ose i ebë dorëheqjen, ose i ka fut vetë. Shkarkon ai i vretore, jo i shkarkon, po tjetë ndryshe. Një sekundë, politikisht po flasë. E ti qarë vendimesh me qeveria. Qeveria thotë, do të japim 20.000 lek për fund viti, apo 30.000 lek. 6 ministra thotë 30.000 lek, 520.000 lek, do të gabi drejtë kryeministri, se nuk bjetë qeveria meret me bugjetin. Ne kujtëm se qeveria meret me vendimet të mdhatja, sa konshë. Ja min po flasin për një moment, ku etimi, ka ministra që kam blokuar gjithë qeveri. Jo për 20.000 lek, po flasim, ja të lutem për, po flasim, po flasim për një gjë, nuk bën sens kjo, shembulli solle, sepse po flasim për një gjë ku hetimi i SPAK-ut ka shkuar dhe po ngre akuza për të marrë tjetrin për të shuar në burg për 100 milion euro. Po flasim tani për Edi Rama, pensionet e për këto, sa lek do marrë pensionist. Do marrë në vendim, nuk e di që ato kanë shpalë sot, para prakisht, në më thëmë përmes kryetarët grupi parlamentar, se do të votojnë. Sepse heqja imunitetit të një dhe i ka përfshirë. Që do gjykojnë për një vendim kolektiv, qeveri? Jo, prit pa, një minut. Ata kanë marrë vendim. Vetë Sali Berisha ka kohë që ka marrë vendim, që kur më kërkohet mu nga imunitetit, ka qënë 2000 sanë,
Partia Demokratike, ne nuk mbrohemi me imunitet, por mbrohemi për para drejtësisë. Po keqja është që s'do votohet kjo pamë. Ose nuk e di a do votohet, pse duhet parë se do votohet. Kush votohet sot çkelia e detyrimit. Sepse dhe mbyll ylli. Ta mbyllun arsyetimin tim. Jo si jurist. Jo si jurist, un asnjëherë nuk e përjashtoj se kam përjashtuar kur lidhen që ekziston midis një vendimi që prodhon një autoritet shtetëror me një vepër penale. Nëse kjo provohet në sallën e gjyqit, jo në përfortoret e politikës apo në studiot e televizioneve, sepse aty bëhet betejë, atëherë kjo ndodh. Por kjo betejë bëhet atje. Nëse nuk vërtetohet atje, atëherë është personi akuzuar që fiton moralisht dhe sfidon drejtësinë. Unë jam i shku drejtësisë. Nuk jam për ta shmang me lloj-lloj arsyesh, sepse ne, dhe këtu e mbyll, në Shqipëri, zotë Rakipi, për mendimin tim, ju jeni dëshmitar po ai sa unë, Shqipëria nuk ka vujt nga ndonjë drejtësi jakobine, sektare, që e ka tepru, dhe më thëmë. Jo, e vërtetë. Shqipëria ka vujt nga një drejtësi e friksuar, e ndrojtur. Dhe e korruptuar si, si gjithë pushtetet e tjera. Nuk do të thotë që ne të inkurajojmë revanshën e drejtësisë, ne ta shohim me sy kritik. Por të shkojnë një herë këto një herë, shkojnë një herë atje, se s'kanë shku kur, përgjigjen aty para drejtësisë, edhe vetë dalin pa fashëm aty. Ta shohë publiku betejën në vendin ku zhvillohet kjo betejë, jo aty ku nuk zhvillohet, kaq. Po jo, po publiku preqesh duke parë, se paka shumë, Edi Rama thotë që nuk di gjë fare për aferët e inseminatorëve të tjerë. Po jo, më thash, ai ka firmë. Më kanë ngrënë frutat sot. Ai ka thotë. Të gjitha llojet e frutave mbrapa shpine. Ndërkohë pak a shumë e njëjta logjik për të njëjtën logjikë përdor edhe për Erion Veliajin. U përdor për Erion Veliajin. E marrin për një moment sikur këta nuk dinë gjë. Që janë vjetër tani, se bjemi nuk dinë gjë. Ata janë në punë qeverisë njerëz që nuk dinë gjë që janë vjetër qindra milionë euro. Se kjo tani duhen këta duhen marr për politari pastaj. Për gjërat vogla mund të dinë. Për gjërat që lëvizin miliona euro nuk 100 milion euro. Nuk dinë gjë. Se nuk ka një mas për një njerëz. Zoti Rama ka 3 vjet që e mbron. Zoti Ylli për inspiratorin. Bile, kjo ideja e ignorancës sepse ai për gjërat vogla mund mos dinë, por për gjëra ku lëvizin miliona euro, di gjithçka. Jo vetëm di, por bile unë e qyj më trën nëse s'di, e qyj vepra penale më trën. Shikom. Kuptimi dhe vepër penale para morale apo penale para publikut. Edhe një herë. Për si jeti? Po flasim për dy gjëra të ndryshme. Po flasim për përgjegjësinë penale, e cila ka një tjetër standard të vërtetimit të fajësisë dhe të pafajësisë. Është standard shumë i lartë dhe po flasim. Pra unë po them, po të pyesësh mua, po të pyesësh mua, a kanë mundësi që zoti Veliaj të mos ketë DNA? Është zero mundësia, më zero. Pasigurisht. A ka mundësi zoti Rama zero? Birë unë po them, cila është mundësia që mos ketë qenë ai? Projektusi është pothuajse zero mundësia, sepse me çfarë po shohim ne, ka pasur një autoritet shumë të lartë që ka krijuar të skem. Por kjo që bëjmë ne është diskutim në studio televizive, para drejtësisë ka tjetër standard të vërtetimit të fajësisë. Bravo, po bëre. Duhet të shkojmë atje. Atyre. Kurse ne këtu po diskutojmë, nëse ne do vendosim standardin që një kryeministër mban përgjegjësi për vendime qeverie, unë nuk e di pasaj si mund qeveria të Shqipërisë, po të ketë drejtësi. Fare shkurt. Unë po të them të njëjtën gjë. Siç kam thënë zoti Berisha, që ai s'mund ta përgjegjësi vendim kolektiv, e them zoti Mirama, s'mund ta përgjegjësi për vendim kolektiv. Ja, unë nuk i rri kësaj. Nuk e di çfarë thënë. Se çfarë themi tani? Rama duhet mbajt, po themi ne, kurse Berisha jo. Ne po tani po krijojmë ne dy standarde. Për Berishën po themi që jo, kurse për Rama po themi që po. Pse më çka këmbone do të tundej ai, pranaja më i madhe. Po ashtu, domethënë s'kemi. Po pse më këtu ngjeli? Të dy kanë bërë një gjë. O preç, preç kam i pyetje. Ti vërtet mendon që ngjeli këtë 8 pikësh i bonusit, se po mos i kanë dhënë 8 pikësh në bonus, do të kishin dhënë këtë skemë? Jo, jo, unë thash këtë gjë që Rama e them me bindje të plot. E ka ditur. Por kanë posibilitet. Ne po themi a ka bërë ai më rënd. Tani kalojmë në tani ky është një proces. Hetimi ka filluar, por apo ka filluar proces. Proces zoti Bushati. Me zotin Bushati shpesh ne themi ky është një proces është tani, një herë për njëse. Tani sot vura re një gjë shumë interesante. Që ky emision është pa aq emocionues edhe kur e shef si spektator. Jo vetëm kur je protagonist. Pse ti s'ke folur? Unë nuk e kuptova këtë, po. Ja, foli filli vetë. Është interesant, interesant. Çarkullo topi më thotë. Berisha tere Bushat pritet të shkojnë në arrest shtëpie. Ç'ndodh me opozitën pas kësaj? Do zbatohet projekti i Edi Ramës, ambasadës amerikane dhe SPAK-ut për zgjesimin e opozitës. Pse?
se ne flasim për spak tani. Doj arestoj, s'doj arestoj, arest me burg, arest. Por nuk mund të meret një segment i fragmentarizuar kjo që po bën spaku. Po ta kthejmë filmin pak më vonë, pak më andej, çfarë do shohim? Çka bërë kjo majorancë? Pregatitën ligj që kush ka qenë sekretar partije nuk ka drejt kryesoj partinë Shqipëri. Për Berishën. Për Berishën. A? Sigurisht. Ilir Metën doni ta shkarkonin kur ishte president me gjykatë kushtetuese. Pastaj than spiun. Pastaj pregatitën një ligj që si spiunët nuk do marrin më pjesë në politikë. Pastaj kanë 2 vjet që Sali Ziun e sorollasin për një vul. Pastaj e futën zgjedhje dhe i thoshin ti nuk e as të drejt financimi, as drejt komisioneresh, as një. Pra, pyetja që shtroi un, mund të jem shumë idealist dhe të them spaku s'ka lidhje me as një. Ka një zë tjetër që më thot, ore, mundet ti ta shosh këtë spakun si një mish të huaj, në një autokraci ku gjithçka është e programuar për azgjesimin e opozitës, duhet, më duket vetja shumë idiot ose shumë naiv t'i shok të gjëra krejtësisht palidhur. Sepse nuk është vetëm Saliu, është sekret publik, tani mund t'a di më mirë, zjejnë gjithë gazetarët, të gjithë ambientet e politikës, hë me sot, hë me nesër, i vetëmi dyshim është do marrin Monikën apo do marrin Ilirin. Po presi, po e ke parë, të gjitha arrestimet e fundi, fjalë që kam vetëm për që të ndihmoj, janë bërë. O ka qenë një ndeshje shumë e rëndësishme kombëtares, o ka qenë një festë shumë e rëndësishme si festat e Nëndorit, prit një sebeb të madh, një mund të jenë Krishtlindjet ose Viti i Ri, do të shoqërohet me një kështu nga mbrapa, me një pusull nga mbrapa. Dhe në qoftë se ne mbyllim këtë vit me liderin kryesor të opozitës të arrestuar. Arrespie, po. Arrespie. Në qovë se mbyllim këtë vit, me o me burin, o me gruan, se ata smerën vesh kush është kryetari, ndrojnë vëndet, partiz dytë më të madhe të arrestuar, dhe me përfajsusin, më përfajsus të minoritetit më të madhe në Shqipëri, prapë më qeli, dhe ju të vazhdoni të më thoni, kjo është një demokraci, dhe në këtë demokraci mund të bë kemi dhe drejtësit pavarur, unë këtë fabul nuk e ka përdito. Si, dekord, nuk është drejtësi. Ja, e zgjidhim direkt, nuk është drejtësi, nuk është demokraci. Vazhdojmë. Si vazhdojmë? Po këtu fillon biseda. Jo, këtu mbaron biseda. Jo, pasë qarë, ne ngrenduar. Këtu, prit pra, sepse... Për shembull, këtu përfaqësuesi më i mirë i këtyre është Preçi, që thot këtu po, spaku, ka një dritë shprese, mund të bëj një lloj drejtësie. Unë që në koncept mendoj, prandaj e bëra këtë enumeracion gjatë, nuk mund të ketë drejtësi në autokraci. Nuk mund të ketë institucionet pavarura në një regjim autokratik. Të gjithë do veprojnë si shtojca të piramidës të tashmë të etabluar. Po, narrativës Bushadi i mungojnë disa element që lidhën me rrethanat në cilë dhe zhvillu jeta politike në Shqipëri. Sepse nga një anë është e vërtet kjo, për ta mund të thuash edhe bile bënë dhe përshtypin publik që ky, por funksionit politike nuk mund të shërben si mburoja për të pengu drejtësinë. Nuk mund të shërben funksionit politike si mburoja për të shmangur veprimin e drejtësisë. Këta tani, absolutisht, këta tani e kanë kap, këto nuk i lëshojnë kur. U vjen akuza penale, i gjen aty, se këto si ikin kur është di. Po, a është kjo një mënyrë për të ikur? Prit, po them këtë gjë. Se mos bën më keq se kaq. Do të jap një fakt që ta vazhdosh. Do të jap një fakt ta vazhdosh këtë gjë? Se ne, ose të paktën, unë kam vetëm një shqetësim kryesor. Standardet e dy fishta. Shiko tani. Kryetari i opozitës akuzohet për një gjë që ka ndodhur 15 vjet përpara, një qeveri që të gjitha letrat i ka qeveria, letrat i ka Edi Rama, ka arkivën, ka të gjitha gjërat, dakord? Dhe këta duan në arrest spie. Ose tani çfarë ndodh? Kryetari Bashkisë Tiranës ka humbur zgjedhjet.
akuzohet për falsifikim të pronave, për vendimet pa lishme të pronave, lihet në detyrë, kur është duke huhetuar, kur ai mund të prishi çdo lloj prove, i ka dorë, i ka arkivën. Pra vet ai që akuzohet, provat janë një nga elementët që trajton prokurori, ai sot është shefi i provave, shefi i arkivës, shefi i vendimeve, ka dhe vulën, ai të bën ndonjë tjetër të një datën apo datën. Pra ky kryetar bashkie i Himarës po hetohet në gjendje të lirë duke qëndruar në detyrë për herë të parë dhe zoti Rama nuk shkarkon një kryetar bashkie që hetohet. Se në rastet e tjera na ka treguar ne që edhe për ca banalitete, për flirtime erotike e ka shkarkuar. Këtë rast nuk e ka shkarkuar as kujt. Dhe Velia nuk futet sepse duhet të shkarkojë. Një sekondë tani. Ndërkohë, po këtu, kryetari i zgjedhur i bashkisë Himar, që akuzohet vetëm për një incident të vetëm, për të ka vetëm një akuzë që atje ku futa informatori policisë dha para. Pra këta kanë hetuar për të gjetur njerëz të tjerë, askush s'ka thonë që ka dhënë para. Pra të gjitha provat janë mbledhur, ky mbahet në burg. Jam dakord. Flasim për Spakun pra. Pra tani, mbasi të themun këtu, po shikoj, Berisha jo, në burg. Në burg e kanë marrë. Ky Gjergj Jorgo hetohet në krye detyrës, ky vazhdon vulosi e prona, jep i bën vetëm të hyje, po folë. Shikoj ylli, se kena diskutuar. Not me opozitën prej. Kena diskutuar këtë. Pastaj Bushati dha një përgjigje. Se Bushati tha që s'ka drejtësi, un po t'jap një argument. Jo të mos mbetemi, ha. Po Bushati. Not me opozitën, se ne do ta kemi këtë ditën e anë, fillon ky proces i Berishës. Para një herë themi këtë që për Berishën u kërku hetim gjendje të lirë. Berisha e sfidoi këtë gjë. Mos e harrojmë, tre herë nuk e sfidoi. Sfidoi vendimin e gjykatave, jo të Spakut. Spaku e kërkoi dy gjykata e mbajtën në fuqi. Tashim thujti mu, jemi duke folur këtu, jemi në Shqipëri, kemi këto probleme që kemi. Çfarë duhet bën të Spaku, domethënë, tjetër? Si mund Spaku ose duhet dorëzohej, edhe nuk funksionoi më, nuk më lesa Ali Berisha me funksionu, ose do të vazhdoj me atë që kërkon ligj. Nuk e hym në tem shumë të gjerë. Ose do të cilë si pas kushtetutës, ta qonte në parlament. Parlament që në fillim. E ka qutë tani, ligji i kërkon që ta shpërsoj. Ka qutë njëjtë një gjëpë. Jo, di. Nuk ka qutë njëjtë një gjëpë. Prap me dredhi. Jeni duke hyrë në historira që nuk jam to. Atere, pyetja ime është tjetër. Unë them të gjë që parlament... Sepse ne do ta marrim këtë temë. Marrim të opozita. Gjerësisht, në momentin që do ndodhë të enë, ku do mlidhet komisioni parlamentar, e me radhë. E opozita. Këthemi, që ndodhë me opozitën. Gjose Sali Berishës i bie në qaf, ne e kena presidentin, a i rilind politikisht. Gjose dikush, a i ka vdek politikisht për arsyet tjera. Gjose do të rilindesh politikisht Sali Berishën, nësi i jep edhe urojt i jap ko mosha, se nësi ja urojt deken kërkujt, atëhera a i mund të rilindi duke bo atë që kanë bo me Fatosnanën, duke ranë qaf, por ne duhet të shojmë në aull këte qeshtje, nuk vdes opozita. Kjo është një mënyrë thjesht të zuar, dhe më thënë për të penguar, e opozita drejtohet, bile e kanë drejtu, Nelson Mandela ka drejtu ma me sukses nga burgu, që nuk prapë se urojmë, po të mos ngrejmë këte, të me alarmin se opozita për kundrazi, bëhet më forë në që se përcepton se ka këtu një regjim që ka një skem. Vetëm një pytje, jo se e nërta me fjali. Ty nuk të duket si kur ka një agent për asgjësim opozite, jo. Po të them. Demokracia. Po të them dhe përgjigjën e fundit. Opozita ishte shumë e fort. Po që sa të që përja një lullit e një përgjigjë? Vetëm dy fjali, një minut. Pra, e thirë në studio, po më sfiton mu, unë do t'i japë përgjigjën me fakti, nuk i japë me... I jepë ja me fakti, po. Fakti është që opozita ishte e fort, shumë e fort. Dhe opozita, në gjësë dhe lejoj, vazhdonte, sot ishte për para, kështë e fitu me sondajës më shumë se gjysmën e bashkive. Sali Berisha bani halin e vetë në qeshtje të opozitë shqiptare dhe e prishi partinë demokratike të bashkuar. Dhe tani ne i kërkojmë dhe përprishet, por e prishen këta. Sali Berisha mund të rhiqe, të thoshtë ju vazhdojnë të bashkuar, unë do ju mështest, do të ndjek qeshtjen time, presë që të fitoni ju, i shala do meni dhe me halin tim, dhe opozita sot ju dhe Rakipi, po ta them me gjithë përvojen që kamun këte vend, sot do ishte për para, pa më vazhësisht
trukeve, manovrave, blerjeve të Edi Ramës, sepse ka popull opozitar në Shqipëri. Kjo se do të deprojnë dhe gjenë, edhe unë nuk kemë. Më shumë se ka popull opozitar, më shumë se sa ka opozitar. Atere, unë jam komplet kundra, po është teme vjetër. Po jo, po do kthehemi këtu. Ska, në momentin. Pyetja që i bëra pret që tu në qëtë, këta Berisha është një maskara, babaj shkëtëzeni, të gjitha të gjitha. Por që ata ka patu një strategji për opozitën. Maskarajnë, kjo që të bëjnë qafë. Ajo që ti është një tjetër gjë, që regulohet opozita, duke mos i Berisha, po pyetja e Bushatit ishte tjetër. Nuk kanë pyetje për mua këto. Nuk pyetje që kjo është i shkelzeun si jam marr me këto. Un kam. Jo, më jo, po thash unë atë. As maskara. Jo. S'ka rëndsi, s'ka rëndsi, po ka shumë vetë. Atëre un kam dhe një pyetje tjetër. Problemi është, jam pikë për kush është Saliu. A ka këtu një agjendë zgjesimi opozite apo? Ne do kemi po Saliun. Ore, që partia në pushtet kërkon që opozita të jetë dobët, kjo është fiziologjike. Jo, po prit. Po atë është ligjin, të kronologjë drejtësinë, të përdorësh pushtetin është komplet gjë tjetër. Këtu është problemi. Sepse, shpreç, vetë e mbylla, unë nuk ka asnjë lloj skenari që të ketë 1 milion% mundësi që zvarri dhe gjykatës Tiranës janë pandikuara politikisht. Nuk ka më. Vul për vulën dhe për vetë. Po ashtu, unë nuk e kuptoj që dhe kur politika politike. Po e s'ka dash Sali Berisha me marrë partijës në vjekesh. Shumë e lëma të pjesën, pëtëm qëka tjetër. A e ka ndjek një rrugë që me dashi, nuk ka rëndësi, se nuk do me e patë më lëma. E lëma Sali Berisha shumë i keqë, Sali Berisha është i keqë, më shko, ok, preq. E po e patë, ekspozohet, e kështu do me qenë si... Po nuk ka rëndësi, më preq. A i edhe në arrest, po shkon me qëllim. Nuk ka rëndësi kërë Sali Berisha. Pra ndaj se bëra revolucionin. Që themi diçka. Edhe njerë, nuk ka rëndësi kërë Sali Berisha. Pra shiko, gjykimi për Sali Berisha në është opinion. Është gjykim normativ. Ti me ndonë mirë, unë keqet, nuk ka rëndësi. Kurse ne po flasim për shtetit, për pushtetit. Po mendoj për pasojen, jam vjekë. Ka pun opinion, po them. Po kam i pyetje sinqert, preq. E për qarë, se kishte ky... Preq, kam i pyetje sinqert. A mendon ti që 2 vjetë zvaritja për një çështje kaq banale në gjykatën e Tiranës, kjo zvaritje është e pandikuar politikisht për çështjen e vulës, po pyes vetë emrin. Mendoj që kjo ka ndodhur në mënyrë të ndershme, të pavarur nga gjykata, nuk është ndikuar politikë. E lemë si pyetje që do t'a kemi në... Vjetër po. Do t'a kemi më të një misionash. Zotë Joxha, më ndimon regjia me eqje në Srishës, sepse kam pyetje që s'ka lidhje me... është arrestuar në Spanjë Lulzim Berisha. To si pyetje pa lidhje duke në këtë situatë. Nuk ka? Po është arrestuar. Për sa vrasjes në Lulzim Berisha, si doli nga burgu këto, mund të kemi fare pak minuta, sepse në pjesën e dytë të kemi Magron Shejajn, që ka krijon një forcë të re politike. Në tjetë me ne dhe dhe të flasim, qëfar është, që është pse, pse i ku e tjera e tjera. Do mundohem të bje shkurt fare për rastin e Lulzim Berishës. Është një personaj që nëse e mba mënd në zgjedhjet e 2017-ës, e mba mënd. Ju lutem. Pra, u përmënd, u fajsua, bëri një foto me një kolegun tonë që në atë ku ishte kryetar partije, më mëndë të doli dhe e foto. U do i vun blushin. Po, i vun blushin, po e kujton. I vun blushin, ishe kuaj që sëmonim blushin atë ku dhe e përqafoj këj blushin. Blushin ka shpuar, ja si që të hamë në nesër pas nesër, që të dojnë ato mbrapa me ne do merë në tanis, do merë me komandona i bashkisa, i ka, i funizon sot me municione dhe jepin i të. Se thua fillojnë të. Uf, më, me shumë kose... A i për ditë zeze i ka ta, se për qajtë tonë, për ditë tjera, së mërën me ta, të mërën me tjera. Vim të rasi i Lulzim Berishës. Lulzim Berisha u këthuje një personaj. Bra, është një nga ta që mund të qëhet të më të vjetrit e botës krimit që janë sot në... Po jo, më të vjetrit. Vetë aktiviteti që a i ka është vitet 98, 2004, 2005. U godit me valën e parë ku erdhi Partia Demokratike në pushtet në vitin 2005. Pra, u arreston Maqedoni, dhe ma e mënd të shtjel edhe me ceremoni atër, e kanë skuadat të speciale rendia, e kanë sjedhë Shqipëri. U dënua me Burgim Përjeqëm. Gjukata e lartë e prishit dënimi me Burgim Përjeqëm, e qojnë në një Burgim e 25 vjetë, dhe gjatë kohës që a ishe në Burgim, sistemi jonë, kjo sistemi që ne flasim para kësaj drejtsis që është sot, janë ndryshoj dënimin nga i përjeqëm në 25 vjetë, dhe a i arriti në përmjet duke e dokumentuar me këto si punë e kësaj 8 pikë, tu 8 pikë atje. Mori bonuse të ndryshme dhe kërë. Grumbulloj bonuse, preq. A i mori bonuse, shëndetësore, të cilat ja pa mundësonin shërbimin
Votën e dënimit në burg, e para, e dyta, që kishte sillet mirë gjatë kohës së që në burg. Bonus e tjera aty. E treta, bashkia e Durrësit i ofroi, i garantoi një vend pune në shërbim të komunitetit. Edhe 40 pikat. Pra, nëse ky dilte nga burgu, të varfërve të. Pra, nëse Berisha dilte nga burgu, i garantoi dhe këtë vendin. Dhe ai doli. Doli. Kështu doli deri në vitin 2020. Kur në atë kohë Spaku sa po filloi, një nga dosjet e para që ka bërë Spaku i ri, deshta merr dhe Spaku apo i ra diku tjetër kë? Jo, shi si ka qenë historia në atë kohë. U përfol, nuk po them tej, po u përfol. Që në një çështje, kryesisht për vrasjen e ish biznesmenit të njohur Vajdin Lame dhe vrasjen e Klodian Saliu, një personazh tjetër të shkrimit, po ishte, u përfshi dhe ky dhe u përfshin 6 grupe. Në atë kohë, nga Vlora deri në Veri. Dhe të gjashtë ato grupet dolën, rezultuan në atë moment, në zgjedhjet e kaluara kishin qenë majtas. Gjorg Bushacës ndihmon të argumenti ishin. Pra në zgjedhjet e kaluara, ose s'kemi shumë. Të gjashta grupet, jo të duhet promovon, si duhet për sot. Të gjashta grupet kishin qenë majtas. Çuditërisht, para se fushate, ata ishin ose i kishin prishur marrëdhëniet me qeverinë dhe me pranësuesit të qeverisë. Ose ishin të pavendosur. Në atë moment u bë kjo ndërhyrje dhe ata dolën nga qarkullimi. Mes tyre ka qenë dhe Luzim Berisha, pra u shpall kërkim 2020. Në vitin 2022, në janar të vitit 2022, ai u shpall në kërkim edhe një herë tjetër pasi gjykata e lartë për shkak të mënyrës se si kishte përfituar ky dalje nga burgu, e rrëzoi dënimin me kusht dhe e riktheu dënimin që ky duhet i vuajë 6 vjet sërish nga e para. Në burg. Aktualisht, me arrestimin e tij në Spanjë, ky është kapur për një vit e gjysmë mjetonte në Spanjë, me bashkëshortën e vet. Akuzat reja ka? Me bashkëshortën e vet, me fëmijë, se ka bërë një fëmijë aty. Një vit e gjysmë, vetëm këtë ka një Spanjë. Dhe gjatë kësaj gohe, Spaku e ka shpallur në kërkim për çështje, ka rënë akuza e tij për ngjarjen e Vajdin Lames, pra është rrëzuar. Dëshmia që ka dhënë bashkëpunëtori i drejtësisë nuk është bindëse dhe është rrëzuar. Është nën akuzë vetëm për vrasjen e Klodian Saliut, sepse ata janë vrarë në të njëjtën ditë, edhe në Durrës edhe në Tiranë, pra brenda 24 orësh, në atë kohë, dhe pra është akuzuar për vrasjen e Klodian Saliut, që është në hetim në Spak, është në gjykim ndërkohë në gjykatën speciale, dhe dënimi tjetër që rëndon mbi të, është dënimi me 6 vjet burg, të cilët nuk e përfundoi radhën e parë, tani duhet të rikthehet ta vuajë. Pritet, flasë një herë, që me hetimet që ka Spaku në lidhje me çështjen. Të dalin provat reja. Se mos me këto me të dhënat që kanë marrë nga Spaku. Pritet provat reja pra për të shikojmë se kushton. Fakti që ai për një vit e gjysmë ka qëndruar në Spanjë, në fakt dihet në Gjermani për shumicën e kohës, ka ardhur në Shqipëri. Po, është inaktiv. Ai ka qëndruar në Alicante është kapur. Alicante është porti kryesor i zbarkimeve të lëndëve narkotike në Spanjë. Interesante. Është proces ky sistemi vazhdimisht për të gjithë sa që vjen, po ky më i vjetër, po jo më i madh, thotë Zoti Hoxha. Kjo ishte pjesë e parë. Zoti Hoxha, faleminderit, ne do të kemi në pjesën e dytë siç unë ju lajmërova. Agron Shea i ka shkuar puna, mos presot, na kesh gjithmonë. Politike, forcë të re politike, me atë do të jemi. Ylli, dhe një nuk them dëgjove. Kështu si po shkon puna, mos shpresot na kesh gjithmonë. Se si di si shkon kjo punë. Një gjë do të thonë që sulmet që bën. Jo, më jo më. Unë ndaloj ndalësh në media? Mi ma siguria, ti çfarë do bësh? Duhet ta theksojmë sulmet e kryetarit të bashkisë janë të papranueshme. Si sulmet? E kryetarit bashkisë janë të papranueshme. Sulmet e kryetarit bashkisë bën ndaj zotit Hoxha janë të papranueshme. Duhet ta theksojmë apo? Po, sulmet, po sigurisht. Jo të papranueshme. Por sulmet janë, domethënë, nga i di nga Spaku, më thash se ai qynë për Spakun, shkoi e çmontuan. Ky tjetri di nga Spaku, si ka? Por të dy anshme janë. Edhe pjesa tjetër, momentin që Hoxha filloi të deklaronte disa gjëra të rëndësishme për ta, e bën problem. Ata filluan të bënin të njëjtën gjë. Këta nuk është e njëjta çorbë është. Edhe dy krave dhe kështu që ne. Po ne këtu jemi. Fare shkurt. Hoxha, faleminderit. Fare shkurt publicitet. Rikthehemi me Agron Shein.